përshëndet që kuasë ndërruar, mirë se vine në A2CNN, ky është ditar informativ i drekës, ndalemi më gjërësisht tek zhvillimet kryesore të ditës. 15 arrestuarit e incineratorit të Tiranës përballen sot me gjykatën për verifikim të masave të sigurisë për të njëjtën çështje penale. Janë caktuar masat arrest me burg në mungesë për Mirel Mërtirin dhe Klodian Zotun, të cilët janë shpallur në kërkim. Mes akuzuarve janë Dalçi Blako, Elefter Koka, tashmë të gjykuar dhe dënuar për incineratorët e Elbasanit dhe të Fierit. Personat cilët do dalin ditën e sot me paragjykatës janë Elefter Koka, ish ministri i mjedisit, por njëkohësisht edhe Dalçi Blako, ish deputet i Partisë Socialiste dhe në kohën për cilën është ngarkuar me përgjegjësi penale për incineratorin e Tiranës mbante detyrën e ish sekretarit përgjithshëm të kësaj ministrie. Njëkohësisht dalin para gjykatës për verifikimin e masave të sigurisë të marrë në mungesë edhe Bledar Karoli, Taulant Tusha, Naim Simixhiu dhe Jetmir Lapaj. Por një persona për të cilët në mungesë është caktuar masa e sigurisë arrest në burg dhe të cilët janë arrestuar dhe do të shoqërohen ditën e sotme drejt gjykatës për qënë pjesëmarrës në këtë seancë, por njëkohësisht pritet që të paraqiten nga momenti në moment bashkë me avokatët e tyre mbrojtës edhe 6 persona tjerë të cilët në këtë hetim është caktuar masa e sigurisë në mungesë ajo e arrestit në shtëpi, siç janë Alba Thoma, Valbona Ballxhini, dy ish drejtoresha në Ministrinë e Mjedisit, por njëkohësisht edhe Sidita Kopliku, Etleva Kondi, Silena Ktola dhe Plumba Beshi. Njëkohësisht për të njëjtën në çështje penale, Krist, janë caktuar masa sigurie arrest në burg në mungesë edhe për 3 persona të tjerë, të cilët vijojnë tje në kërkim, të paktën 2 prej tyre prej më shumë se një viti, Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto, dy biznesmenët e incineratorëve, të fajsuar për aferat e tjera koncesionare, për çështjen e incineratorëve, për ato të Fierit dhe të Elbasanit, të cilët ndonë se janë fajsuar dhe janë dënuar me burg në mungesë, vijojnë të janë në kërkim nga drejtësia, pasi masat e sigurisë arrest në burg të dhëna më herët ndaj tyre nuk është bërë mundur të ekzekutohen, por njëkohësisht në kërkim për incineratorin e Tiranës është edhe Erjon Murataj, masa e sigurisë arrest në burg ndaj të cilit nuk është ekzekutuar, pasi ai nuk është gjetur nga policia. Do të flasim për situatën dhe aktualitetin politik. 2 apo 3 vite më parë, 8 dhjetorin e quan të 8 dhjetori i thyer, referuar në të kohë situatës në Partinë Demokratike. Po këtë 33 vjetor të PD-s si e sheh, si gjen demokratët ky për vjetor, jo pak i rëndësishëm, me sytë opozitës drejt zgjedhjeve të 2025-s dhe me majorancën me sytë drejt 2030-s. Do të flasim sot me Aleksandër Biberaj, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike që na bashkohet në ditar, themelues i PD-s, ish student i asaj periudhe, mirë se vjen së pari, kënaqësi që jeni me ne. Shumë kënaqësi për mua. Zoti Biberaj, shumë herë keni folur përmes rrjeteve sociale apo edhe në media për 8 dhjetorin tuaj, po edhe të studentëve të 33 viteve më parë. Sa larg pritshmërive është vendi sot në optikën e një ish studenti të asaj kohe? Realisht dhe fatkeqësisht është shumë larg, sepse ne kishim menduar diçka tjetër, pra kuptohet, ishim idealist, sepse ti je i ri dhe ti je student, një farë mënyre idealist, por askujt prej nesh sa kishte marrë mendje që pas 33 vitesh ne nuk do të ishim në Bashkimin Evropian, nuk do të ishim një vend i lirë dhe demokratik, nuk do të kishim pluralizëm, nuk do të kishim demokraci, nuk do të kishim parti politike që bazohen mbi meritokracinë dhe konkurrencën, nuk do të kishim një ekonomi të lirë tregu, por do të ishim katandisur si një republik bananësh afrikane ose Amerika Qendrore ose Azia, pra jemi në ato nivele që askush se kishte menduar, as në skenarin më të zi, më negativ. Gjithsesi ju e quanit Partinë Demokratike dhe duat ju të citoj qartë, atë të dalë nga vitin 90, një parti idealiste, krijuar e ngritur nga epruveta studentore, e dalë në një ambient të huaj që u virusua nga viruset e kohës që qarkullonin në atmosferën mbytse të shoqërisë shqiptare. Megjithatë, ajo lëvizje e atyre viteve e bërit vetën dhe do të mbahet mend gjithmonë ashtu si lëvizja studentore e 90-s. Pra, në atë kohë diçka u bë. Ndërkohë kaluan 33 vite dhe ku jeni ju dhe kur flas ju ai brez studentësh, brezi politikanëve të rinj në atë kohë dhe pjesëmarrës ende sot, një pjesë më aktiv, një pjesë shumë pak aktiv, një pjesë fare aktiv më dhe duke hequr dorë totalisht nga politika. Si e gjen ky 33 vjetor PD-n sot? PD-n e gjen në ditën e vetmë të zezë.
dhe është fatkeqësi që situata ka arritur në këtë pikë. Pra, e para nuk është ajo parti që ne kemi themeluar me 12 dhjetor, vitin 1990, që ishte një bashkim fluksës të ndryshme pa diskutim, por kishte një program të qartë për ta demokratizuar vendin, për ta integruar në të gjithë strukturat euroatlantike, për të implementuar pra atë model demokracie që kishte implementuar edhe vendet tjera. Ne nuk do të bënim ndonjë shpike. Me ulje ngritjet e veta me plus minuset, situata fatkeqësisht ka ardhur në një inflacion politik dhe sidomos gjatë 10 viteve të fundit ne kemi një përkeqësim të gjithë tregut të demokracisë dhe këtë nuk është se e them unë, e thon gjithë raportet ndërkombëtare dhe pa diskutim Partia Demokratike ka përgjegjësitë e veta. Sepse ne u shmangën garave. Duhet kemi parasysh që njerëzit në një parti, sidomos një parti djathtë, i bashkon vullneti, dëshira pse edhe interesat, por nuk prevalon interesi. Dhe në momentin që ti në vitin 2013, pra i imponon një lider kësaj partie, pa kontribute, pa vlera, një lider fake, dhe pas sa kujtohet pas 10 vite për thonë pritë se kuj lider ishte fake. Jo, ne kemi ditur gjithë se Luzin Basha ishte lider fake. Sëpse erdi nga i përkthyes si rëndom që më në Kosovë, respektor çdo lloj pune, absolutisht, por s'mund të ishte lider i Partisë Demokratike. Ministër, kryetar bashkie, kryetar partie, totalisht i dështuar. Dhe ne na kushtoj si kom, nuk po flas tash si demokrat. Dhe demokratëve po i kushton ende sot. Po flas si qytetar i këtij vendi, sepse janë prishur gjithë balancat. Pra kemi një kryeministër që është bërë padisha, pa asnjë lloj diskutimi, dhe pushteti i tij është më i madh se pushteti Enver Hoxha. E kam thënë disa herë tjera, Enver Hoxha ishte kuvizuar jo nga ligjet. Enver Hoxha ishte i kuvizuar nga klanet kriminale që kishte në qeverisje. Klani i Ysnikapës shumë i fort, klani Mehmet Sheut shumë i fort, klani Kadrias Biut, edhe klanet tjera, që nësi ka, kurse Edi Rama se nuk ka asë si loj kuvizimit për shtetit ti. Pra, a i në çmendrujnë e ti, në papërgjeshmërinë e ti, në idiocinë e ti, mund të bëjë gjithçka në këtë vend. Po ndiqja me ti ta ndryshoj rregullor. Pa tjetër do të ndryshoj rregullor. Sepse këshu ndryshoj kushtetuta në 2008-ën. Dhe i kemi thonë doktor Bris, mos e ndryshoj kushtetutën, se ai që do vi pas teje, kryeministër, se normal, lider i opozisë bëhet kryeministër, nuk din dhe nuk don që të largohet nga pushteti. Dhe ja ku jemi sot. Kështu që konferenca shtypi, Facebook, status, kryengritja në pallat, në parlament, nuk ka pikë rëndësie. Në qofë se ti s'ke popullin me vete, nuk ke frymë, nuk ke shpresë, nuk ke besim, Edi Rama do rinë pushtet sa të dojë. Dije që i vjen zgjedhjet, dije që është komplet inkriminuar kokë këmbë, dije që i kontrolloj gjithë pushtetet, por kush do të rrëzojë nga pushtetet? E qartë. Nuk rrëzon tujt. Tujt vinë, marrin rrogat, përfitimet e tyre, bojnë jetë super luksoze këtu dhe largohen kaq mandate 3-4 vjeçare që kanë. Kështu që ne duhet të dalim zot ti vendi. Kush ti dal zot? Po i kushton ende demokratëve zoti Biberaj ai gabim i 2013-s dhe këtu referohen përsëri Lulzim Bashës. Jo, po të bëjmë një historik, po s'është momenti. Këtu ka një sër gabimesh. Situata ka shkuar shkak pasoj. Unë shumë kushtetuta në 2008-n. Dhe kushtetuta është në shumë prej gërdesin. Ne dim shumë mirë se aty kemi qenë. Dhe kushtetuta ka krijuar këtë situatë që është sot. Dhe pastaj 2013-s kishte garë. E djatha që po thoja që para ka garë në orë. Tek partitë e djatha në përgjithësi askush nuk i shkon pas dikujt nëse ti nuk je inspiruar, nëse nuk je frymzuar, sepse presupozohet që të djathët janë qytetarë intelektual që kanë zgjidhur problemet ekonomike dhe nuk shkojnë politik për shtëpi ose për makinë ose për privilegje ose për të futë familjarët e vet në punë. Nuk shkojnë të djathët në politik për këtë gjë. Historia të paktën kështu është. Sa është e djathtë PD-a, pastaj është histori tjetër. Kështu që në 2013 unë imponu një garë. Dhe u zë një lider i cili koha tregoi që ishte komplet një investim i falimentuar, se s'po gjej termin politik për ta. Por nga 2013-a në 2023-shin kemi jo vetëm Lulzim Bashën përsëri aktiv dhe kryetar të Partisë Demokratike, por edhe Sali Berishën. Të dy bashkë sa i po i kushtojnë demokratëve. Po pra, Partisë Demokratike koston shkatërimtare ja ka dhënë Sali Berisha dhe Lulzim Basha. Sepse kemi edhe i moment tjetër, sot është 2 vjetori që u mlodh kuvendi i arzakonshëm në stadium. Doktor Berisha premtoi që unë do largoj Lulzim Bashën, nuk e ka larguar, unë do bashkoj PD-n, nuk e ka bashkuar, unë do fitoj zgjedhjet, i ka humbur në mënyrë katastrofike. Atë përse do rrish kryetar Partisë Demokratike? Ndër ata që kam mbështetur doktor Berishën, pra dy kam qenë edhe unë, pa asnjë lloj interesi politik në sensin e karrierës ose të ekonomisë ose ku ta diun se çfarë elementi tjetër mund të marrim parasysh.
E kam shtetur sepse gjykova që këti personi ju bën një padrejtësi nga amerikanët, sepse u shpallën grata shumë vite pasi nuk ishte kryeministër. Nëse do shpallën grata ku ishte kryeministër, ishte histori tjetër. Por të shpallësh në grata pas shumë shumë vite që ti nuk je kryeministër, pavarësisht se doktor Berisha ishte aktiv politik, sepse është shumë i rëndësishëm në politikën shqiptare në Partinë Demokratike, por ka dështuar. Dhe sot për shkak po çikosh Partinë Demokratike ose Fëntorën, është katandisur në një grup personash, të cilët nuk kanë reputacion publik, nuk përfaqësohen as i gjë tre, shumica janë ish zyrtarë ose qeveritarë të qeverisë së Liberisë, e cila është votuar kundër 2013-ën, se ne në 2013-ën nuk humbëm se punuam mirë, apo ja. Sepse po të kishim punuar mirë, edhe ne mund të fitonim mandatin. Ka dhe një emër të ri, zoti Liberaj. Nuk jam kur dakord që i partitë bëjnë më shumë se dy mandate. Parimi amerikan që presidenti zgjidhet dy mandate është parim universal. Po shkojmë drejt katër mandateve të qeverisë së Ramës. 4, 5, 10, se s'ka opozitë. Populli po largohet. Ne shqiptarët jemi diçka kështu si popull dele për të vërtetës, ne shkojmë pas të parit për një me një arsye që nësi ka, por situata është vërtet shumë e mirëruar. Ka edhe një emër të ri. Nuk ka besim. Nista aty a thoja përveç atyre zyrtar, ish zyrtar të Partisë Demokratike të qeverisë Berisha, Argita Maltezi. Është themeluese e Partisë Demokratike, nuk është dhe aqë re. Dakord, por për herë të parë, mban fjalë një kuvend kombëtar të Partisë Demokratike, shfaqet përpara delegatëve, shfaqet përpara demokratëve për herë të parë me një fjalim goditës. Dhe shumë dituan ta përkufizojnë si pasardhësja e zotit Berisha edhe në kryet partisë. Mund të flasim realisht për një kalim të partisë brenda familjes nga babai tek e bija? Kjo do të ishte një lëvizje më e çur kjo? Kjo do na kthente në modelin e mesjetës të trashëgimisë feudeve. Unë nuk jam për këtë model, s'kam qenë asnjëherë. Natyrisht Argita Berisha ka kontributeve të Partinë Demokratike. Dhe kishte të drejtë për t'ju drejtuar kongresin, si çdo antar simpatizant i Partisë Demokratike që kishte një mandat si antar kuvendi, por unë kam menduar dhe mendoj që Partia Demokratike duhet të hapet për një garë. Por Partia Demokratike do hapet këtë garë kur të jap dorëheqjes Al Berisha. Pastaj nëse do Argita këndoj për kryetare, le të kandidoj. Por me lista të rregullta, me lista certifikuar, me votime të lira dhe të ndershme. Sepse ne nuk e dimë se kush ishte në atë kuvend, si votoi, si nuk votoi, nuk ka rëndësi. Pra nuk është ky problemi më madhor, sepse Argita personalisht nuk ka një kosto në Partinë Demokratike, s'ka pas asnjë funksion. Pra kostot në Partinë Demokratike i ka Al Berisha, ka qenë drejtuesi i saj, formal, informal, kryeministër, kryetar partie, president. Kështu që nëse ne jemi këtu ku jemi, ne jemi për arsye të gabimeve të padiskutueshme të Al Berishës. Jo sepse alternativat dhe emrat për ta pasuar mungojnë. Dhe gabimi i fundit që bëri, po them i fundit përpara 10 viteve që bëri doktor Berisha, është që lani pasardhës, lani delfin. Ne të gjithë dimë që Luzim Basha erdhi në Partinë Demokratike me bekimin e Al Berishës. Dhe kam thënë po e them, në Partinë Demokratike janë prerë shumë koka intelektualesh. Njerëz me kontributet të padiskutueshme, me CV i qindër më të mirë se Luzim Bashës, pikërisht i hapi rruga Luzim Bashës. Ju hap rruga, u bë kryetar i Partisë Demokratike pa garë dhe ja ku jemi sot. Që këto modele që ti lën këtë trashëgimtar, lën atë, janë modele tepër të vjetra. As nuk kanë qenë, as nuk jam për këto modele. Kushdo që tjetër, as gjykuas para gjykuas sini. Por një forcë e djathtë, i thot vetes vërtet e djathtë, që ka vlerat e të djathtës, hap garën. Po të shofim Parti Republikane sot në Shtetet Bashkuara të Amerikës, jemi në fushat zgjedhore, ka garë. Nuk ka rëndësi je ish president si që është Donald Trumpi, apo je senator, kongresmen, guvernator në i shtetë, të gjithë kanë të drejten për të garuar, dhe le të fitoj me i mirë. Edhe këtu, le të ketë garë. Por me emrime, ja ku jemi sot. Dakord. Jo më kote citova pak më parë statusin tuaj të para pak vitesh. Parti idealesh, ajo e PD-së në 90-tës. Sa prej këtyre ideale ruan akoma Partia Demokratike? Asgjë s'ka mbetur fatkeqësisht. Bile do i përcin ju edhe këto ceremoni që janë sonde në darkë. Sot e nesër. Luzim Basha, Al Berisha andej, Gazbardi andej, nuk e di nëse do arrini që të lokalizoni aty në i pjesëmarrës nga 10-90. Dyshoj që mund të ketë shumë nëse do të ruaj ende e një dore. Ndonjë ideal i asaj partie do të ishit ju sot ende aktiv në Partinë Demokratike? Unë natyrisht përpiqem që t'jap kontributin tim modest, siç e kam dhënë këto 33 vite, për këtë vend. Sepse e fus veten tek ajo kategori qytetarësh të këtij vendi që jetojnë këtë vend dhe duan këtë popull. Dhe nuk kam menduar kurrë në jetën time
që janë 80 orë që isha një farmënyrë i sapo diplomuar deri sot që un futem në politikë për interes, sepse parimi im i jetesës është që ti e zgjidh jetesën ekonomike me punën, me aftësitë tua profesionale, me biznes, qofse mirë biznes, po jo me politikë. Aq më tepër që këtu politika ka përfunduar një biznes dirty business, është biznes i pistë. Po të shikojmë të gjithë to skandale, inkriminime i bëjnë politikanët. Po nuk janë politikanë karriere. Nuk janë politikanë që i kanë investuar për interesin kombëtar. Por janë politikanë që e kanë bler mandatin. Edhe në zgjedhjet e fundit ne dim, edhe në Partinë Demokratike është shitur mandati i deputetit 300.000 deri në 500.000 euro, që kryetari Lulzim Basha. Kështu që ne i dim të gjëra. Pra thuhen këtu nuk garanci, por dihen që ti të bësh deputet i jep 300.000 deri në 500.000 euro. Dhe ja ku shkum. Bisedën tonë fundit bash. Unë profesionin politikanit vërtet e pëlqej dhe e shoh si profesion që ndihmon njerëzit. Është mision. Pra ti është politikan, është mision, por që ti të varfërosh popullin tënd, ta urresh popullin tënd dhe të punosh kundër interesat të popullit tënd, kjo pastaj s'ka si gjë lidhje as me politikën, as me etikën, as me njerëzëllëkun, as me qytetarin. Ky pastaj është maskarallëk. Ky është maskarallëk. Është përgjithësuesi. Të gjithë miliardat, të gjithë miliardat që vijnë, më fal, që ta mbyllë këtë fjalë. Të gjithë miliardat që vijnë, janë lek tona. Kameramanëve që punojnë këtu, të inxhinierëve, tuja të mia që paguajnë taksa. Të gjithë këto miliarda që vijnë, nga inceneratorët, nga PPP-t, udhëtimet e padishaut me charter, gjithçka është me parat tona. Po më falë se bëti pyetje. Jo, doja t'ju pyesja vetëm që është përgjithësues ky term nëse flasim për politikë, të gjithë të zhveshur nga morali edhe njerëzor? Nuk i përkas asaj këtë dyje që them 100%, se 100% që është çmenduri. Por koha po tregon që shifrat janë si shifrat e votimit të nverorës dikur 99.99%. Unë respektoj absolutisht çdo politikan që jep kontribut për këtë vend, por unë nuk shoh as Sivrisin qendrore, as Sivrisin vendore, as parlament, as në opozitë, nuk shoh shumë politikan mirëfill që japin kontributin për zhvillimin e vendit. Të gjithë e kanë mendën vetëm për zgjidhje problemet e tyre personale dhe realisht kjo është e turpshme. Mezi problemet personale, por problemet institucionale dhe ndarjet nuk po i zgjidhin dot. Bisedën tonë fundit bash, po shija pak më parë për kuriozitet, e kemi realizuar në qershor, fill pas zgjedhjeve të majit. Në atë kohë kishim tre fraksione, më pas shtatori duket sikur demokratët paktën një pjesë i bashkoi, por kuvendi i fundit kombëtar i Partisë Demokratike tregoi që as Bardhi me Berishën institucionalisht paktën nuk janë bashkë, dhe përsëri de facto kemi tre grupime. Çfarë shihni sot, edhe në parlament, edhe në këtë kaos mes kapsolla, shtymuesesh, në komisione, buxheti i shtetit për shembull kaloi në shumë pak minuta pa u diskutuar. E pa imagjinuar. Rama flet për PS-n e 2030-s, do të thënë ajo që ju përmendët pak më parë e ka komoditetin të krijuar. Jo, e ka komoditetin patjetër, sepse po të shikojmë e para partitë kanë pushur si struktura legjitime, si struktura politike që janë fidanishtet politikanëve. Pra sot s'ke parti aktive në Shqipëri. Për të mos thonë që partit politike, pjesë të ty janë shëndërur në struktura kriminale. Një parti që vjedhë, na dhe di, dhe ka mende vetëm për të grabitur pronat publike, parat e qytetarëve, normal së është asgjë tjetër vetëm se strukturë kriminale. Shu që Edi Rama ka këtë luks, dhe që të vi situatë në të pikë, në drysë Salibërisha, Lulzim Basha, kanë kontributin kryesor, edhe me këte që po bëjnë sot. Sepse nuk ka pacipsi dhe paturpsi më të madhe se sa dalë sot Lulzim Basha, ka i fraksionat, ka deputet që i ka bërë vetë. Dhe normal që ata do shkojnë si dele pas, thot, ta shi fillojmë ne. Po 10 vitër zëtëri, i kushtove shumë kombit shqiptar. Nuk po flasë na kushtove ne si demokrat, i kushtove kombit, qëto bështi pas 10 vitër? Ti zbërë gjë kur ishe kryetar një partijet madhe. E more në 2013, në 2013 i takim që kam qenë zhjume, ti thash, Luli, e ke qartë se qëfar pozicioni ke sot, i kryetar i Partisë Demokratike? Pra Partia Demokratike dhe Partia Socialiste në atë kohë janë, i kanë thënë si Barcelona, Rali, pra nuk kanë vlerë në treg, janë pasurje madhe kombëtare, në qofë se do t'i shesësh nuk kanë vlerë, aj shumë vlenë pra një Parti Demokratike. Shqy që vazhdojnë, Sali Berisha, përse do rria koma në krye të këti grupimit voget? Ore, nëse ka dy njerës, si Partia Demokratike, Demokratët, edhe kombi ka dhe në gjithë shka, janë Sali Berisha dhe Lulzim Basha, kanë pas mandate pa fundë.
të merituarat, para merituarat, s'po i futemi asa historie. Dhe këto persona përsëri duan të marrin pushtet nga demokratët. Po, domethënë demokratët me syt nga 2025-a, Rama me syt nga 2030-a. Po 2030-a, 40-a, 50-a. Ja pun ka në rregull, është mirë me inteligjencën artificiale, s'po mirë me kongresin e PS-s, se kur i ke punë të bërnut në shpinën tënde politike, çfarë do mirësh me komshin? Se për shembull fjalimi i Edi Ramës aty ishte dizast, ishte katastrofë. U mor me inteligjencë artificiale. Edi Rama nuk don integrim BE-sh e qartë. Pas ka fol me Mira Muratin që të përkthej. Po pse ky është problem? Kam qenë zëvendës president të asamblesë. Ne nuk plotësojmë as kriter. Por e kam propozuar vite përpara që Ballkani Perëndimor të futet on block. Siç u fut Rumania dhe Bulgaria, nuk plotësojnë kriteret, por ishte vendim strategjik. Dhe BE-ja këtë duhet kishte bërë. Ne si Ballkan ku do zgjidhet çështja e Kosovës patjetër, sepse Serbia s'mund të bëhet antar i BE-s nëse nuk e njeh Kosovën. Por po të kishte i politik larg pamse nga Bashkimi Evropian, por edhe i politik do thosha të një niveli të lartë nga vendet e Ballkanit Perëndimor, ne ishim antar të BE-s, po të bëj presion. Dhe po të futeshim ne në BE si pra si Ballkan Perëndimor, historia e Europës do ishte ndryshe. Përsëri me syt në 2030-ën jemi, sipas 30-ën, 40-ën, 50-ën. Kohës që ka dhënë vet presidenti. Kështu që Michel. Po ne kemi edhe një problematik tjetër, Greqinë që duke se ta kemi aty të paktën deri të mërkurën kur të mësojmë. Edi Rama nuk e don integrimin bashkimin evropian, absolutisht. Natyrisht çështja e Bilerit është as çështje politike, as çështje etnike, është çështje për të vjedhur pronat e jugut, është e qartë. Pra, Bileri mbahet në burg sepse këto kanë filluar një proces për vjedhje gjithë pronave të jugut në 2013 dhe duan ta marrin me sukses. Kaq është çështje e pronave, nuk ka problem tjetër. Sepse atje që nga zgjedh gjithçka është ngrirë. Janë fshata turistike pafund, janë investitorë strategjik qesharak pafund që s'kan as nga 1000 euro në kontë dy bankare, kështu që ky çështje e Bilerit e ka biznes. Por e përdor tash në dy sepse i ka momenti për ta përdor edhe me den që Greqia neve na bllokon për këtë, por ky situacion as kriter. E kuptoj. Nuk kemi kohë të marrim gjithë kriteret e BE-s, as kriter politik, as kriter ekonomik, as kriter juridik, as kriter se as si lloj kriteri ky nuk plotson. Që të jetë Shqipëria vendi BE-s. Ne duam gjithë që të jetë vendi BE-s. Pa diskutim, se do ishte mirë për ne, por ky nuk don, sepse po të jemi ne antar BE-s, ne kontrollohemi dhe ky nuk vjet miliarda. Nuk ka shanse inceratori 500 milionerë. I qindë vetëm i Tiranës. Spaku ka qurë 5 metur dhe arreste. I pari që duja arrestu ishte Remelia, se e shkoka. Është shkresa që ka t'i kaluar kompetenzat, ka shkelur ligjën, ka shkaluar këshin bashkijak dhe ka firmosur. Shkon në burgi dyti, po i dyti normal që do zbatë urdhe e të pari, është logika administrative. E kuptoj, është urdhe e pas i rikthehemi edhe Zotit Ahmetaj, zëvendës kryeministri, për para kryeministrit, kështu që nuk dalim nga kjo qertu. 18 vendimet shkirë të ministra, nuk ka zëvendës kryeministri në planet që të mletë që... pa firmën e... Sepse këshin ministra është organ kolegjal, dhe këshin ministra e thretë kryeministri. Dijen këto gjëra, ka ligj organik për mënyrën e funksionimit të qeverisë. Dhe në kokë të gjithë këtyre aferash Edi Rama është mesë e qartë. Por do t'i vi fundi aty, u ka prerë bileta. Por do t'i vi. Kemi shumë që të dëgjojmë zoti Biberek, kështu që do të shohim çfarë na sjellin muajt në vit. Ju falenderoj për kohën. Faleminderit. Faleminderit. Dhe teksa socialistët mbajnë kongresin me syt edhe drejt 2025-ës dhe pse jo PS e 2030-ës, ka edhe pakënaqësi mes deputetëve të majorancës dhe këtë kryeministri Rama e ka shprehur sot hapur, të paktën në mbledhjet me dyert mbyllura me deputetët e grupit parlamentar, më të pak në numër e për këtë ka patur edhe kritika. Fiorella Beleshi ka mundur të mësoj detaje nga kjo mbledhje sot me grupit socialist përpara seancës së radhës që do të jetë ajo e së entes. Fiorella, pse këto kritika për deputetët e ti, zoti Rama? Kritika që ka nisë ditën e sotme në mëngjes ka të bëjë pikërisht me vajtjen e zotit Rama në kryesinë e kuvendit ku do zhvillohej dhe mbledhja e grupit parlamentar. Ka qenë zoti Rama një ndër të parë dhe cili ka mbritur në sallën e grupit, ndërkohë deputetët e tjerë kanë ardhur me vonesë, çka ka bërë që kryeministri, njëkohësisht kryesocialisti, të shprehte të gjithë pakënaqësinë të cilën e kishte të akumuluar dhe nga raportimet e eksponenteve të Partisë Socialiste për shkak të mosbindjes së disa deputetëve që të marrin pjesë në komisionet parlamentare apo mos prezencën e tyre në seancat plenare dhe disa edhe raportimet e tjera të cilat kanë të bëjnë që disa socialistë kanë her pasere kanë shprehur dhe rezervat për firmosjen e tyre përse përket kërkesave për përjashtimin e deputetëve të Partisë Demokratike. Të gjitha këto kanë bërë që zoti Rama t'u drejtonte atyre me pakënaqësi se nëse nuk duan që të vinë apo nuk duan të angazhohen në mënyrë serioze në institucionin e parlamentit apo respektimin
e vendimit politik të Partisë Socialiste, atyre, zoti Rama ka thënë doni që të çojnë një zgjedhje të parakoshme, të paktën kjo më sot në mbledhjen me dyert të mbytur aty këtë thënë dhe ka shtuar kryeministin duke thënë që ta shikoni parlamentin nga shtëpia duke pirë një kafe, pasi edhe sjellja e tyre deputetëve të Maqeranës sipas zotit Rama në këtë mbledhje shpeshherë qëndroi më shumë në kafelen e parlamentit sesa në sallë apo sa përfundon një diskutim, ata largohen nga salla duke mbaruar punët e tyre dhe më pas për të kthyer në momentin e votimit. Kjo sipas zotit Rama është patolerueshme, duke u kërkuar që të jenë prezent në çdo komision edhe online dhe në çdo seancë plenare për të miratuar. Të paktën këto kanë qenë për sa i përket kritikave ndaj socialistëve të tyre dhe torët e larta të kryeministit Rama u vun re edhe pas përfundimit të mbledhjes ku socialistët u treguan të rezervuar edhe për gazetarët për të ndarë informacionet e tyre për sa i përket edhe mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Socialiste, por pavarësisht kësaj, Denisa, duhet të themi gjithmonë kur ka mbledhje grupi, informacionet rrjedhin ndryshe nga sa ndodh në mbledhjet e qeverisë apo të Këshillit të Ministrave. E sigurt është që në ditët në vijim në komisione apo edhe në seancën e të entes nuk do të mungoj asnjë nga socialistët, edhe pse në seancat e fundit për shkak të kaosit ka qenë pamundur në fakt për të parë nëse ka patur pranim me socialistëve apo jo. Megjithatë, seancë do të ketë përsëri edhe këtë të enta, apo jo, me fokus tek rregulloria, siç u paralajmërua javën e shkuar, por edhe kalimi i asaj që ishte parashikuar për në seancën e 21 dhjetorit, marrëveshja Shqipëri-Itali apo jo. Pse me kaq nxitim Fiorella Sako, as zoti Berisha, as zoti Bardhi dhe një pjesë e demokratëve të tjerë nuk do të jenë të pranishëm në këtë seancë. Kjo është pikërisht arsye, Denisa, mungesa e disa deputetëve pasi në seancën e 14 dhjetorit nuk do të jenë pranishëm as deputetët të cilët u përjashtuan një javë më parë dhe as deputetët të cilët do të përjashtohen ditën e sotme për të cilët është kërkuar për 7 deputetë është kërkuar nga Partia Socialiste, pastaj do të jetë sekretariati i tij kësaj që do vendosë sa deputet do të përjashtohen sërish, do të jetë një numër i konsiderueshëm i deputetëve të demokratëve dhe aktorët kryesorë të themi që bëjnë e të gjithë situatën në parlament si mendezin e tymuesve apo me lëvizjen e ka rrigve apo edhe me tensionet brënda në radhët e opozitës me maqërancës, janë këta deputetë të cilët janë përjashtuar, të cilët janë më aktiv dhe mungesa e tyre ka sjell edhe një nxitim të Partisë Socialiste me udhëzimin e zotit Rama për ta kaluar edhe marrëveshjen me Italinë me 14 dhjetor, është një marrëveshje e cila kërkon shumë të thjesht dhe Partia Socialiste nevojiten vetëm votat e saj dhe nga ana tjetër rregulloria e kuvendit është për një tjetër arsye nxitimi pasi kanë kaluar me procedurë të përshpejtuar dhe tashmë deputetët që do përjashtojnë ditën e sotme do të jenë të vetmit ata të cilët do të dënohen me rregulloren e vjetër, pasi të tjerët në rast se do të kemi një seancë tensionuar, pavarësisht mungesës së shumë deputetëve të Partisë Demokratike, atëherë do të përjashtohen me rregulloren e re, të cilat do të shkojë deri në 60 ditë përjashtim për çdo deputet të cilin mund të ndezë një tymuese në sallën e parlamentit. Ka nisur diskutimi për atë se çfarë pritet të ndryshohet në rregulloren e vendit apo do të mund ta mësojmë vetëm në seancën e të entes? Të paktën sipas draftit të Partisë Socialiste të depozituar në Kuvend ka të bëjë me 30 ditë, 10 ditë janë të pamjaftueshme për ta. Kështu që 30 ditë do të jetë niveli minimal për sa i përket të gjitha atyre deputetëve të cilët mund të kenë një konflikt me një deputet të Partisë Socialiste apo me oficerët e gardës së Republikës apo në raste të tjera ku mund të dëmtojnë karrigët, mund të dëmtojnë tavolinat apo kartat e aksesit të deputetëve në sallën e parlamentit. 60 ditë do të jetë për të gjitha ata deputetë të cilët do të kenë edhe ndezin e tymuze. Ende nuk kemi, do të mbledhë këshilli rregullorës përsa i përket diskutimit të këtij drafti, por Denisa, ajo çfarë duhet të theksohet është se rregulloria e kuvendit gjithmonë ka pasur një konsens politik, pavarësisht se kërkon vetëm mjafton vetëm me votat e Partisë Socialiste për ta miratuar, gjithmonë ka qenë një konsensus politik, pasi duhet të që është rregulloria ajo e cila organizon të gjithë punën e deputetëve në parlament dhe në komisionet parlamentare. Por Partia Socialiste, duke parë edhe vendimin politik të cilën ka marrë që do të ketë një kundër përgjigje të ashpër ndaj veprimeve të opozitës, do ta miratojë vetëm me votat e saj dhe pa patur miratimin e Partisë Demokratike, të cilët të paktën publikisht e kanë kundërshtuar edhe draftin të propozuar nga ana e maqërancës. Dakor, faleminderit për këtë raportim mbi këtë zhvillim të ditës. Në fakt, si çdo të hënë, socialistët janë rikthyer mbledhjes së grupit, ishim me Fiorella Beleshën, ndërkohë me Indrit Marakun, producentin e politikës në CNN. Mundohemi të mësojmë pak më shumë mbi nisjen e kësaj jave. Indrit, mirë se vjen. Nga euforia e 8 dhjetorit tek kritikat e deri tek kërcënimet e zotit Rama në këtë mbledhje grupi të Partisë Socialiste. I pak kënaqur me punën e të tij Rama?
të duke euforik, përshëndeti njërë në rrath parë, po të duke euforik Rama aty në, në Kongres? Dakord, por nuk munguan as lavdet, nuk i pati kritikat për të tijët, flas për deputetët, mos mungoni në sal, tjeni të pranishmë në punën e komisioneve, kur të gjithë kemi parë se si kanë funksionuar komisionet, ndoshta disa kanë marrë pjesë edhe për diskutimet për buxhetin, për shembull, mbledhjet e komisioneve kanë qenë online, mund të kenë qenë në rehatinë e shtëpisë. Disa kanë qenë në makinë, kanë qenë thjesht prezente në tilla raste dhe diskutimet kanë qenë fare minimale, ne këtë kemi diskutuar. Por për te shakas, ka një vijimësi mes mesazheve kryesore të Ramës në Kongresin e Partisë Socialiste dhe mesazheve në mbledhjen e sotme të grupit parlamentar që ishte me dyert të mbyllura. Po ta shikosh, kam përpara shënimet e mia nga fjalimi i Ramës në Kongres, kishte disa mesazhe të tipit Shqipëria nuk është jashtë rrezikut të kthimit prapa. Një pjesë tjetër ku kërkonte nga socialistët që të mos vetë kënaqeshin, thonë nëse PS nuk e ngre më lart kërkesën ndaj vetes, nuk ka kush e bën gati Shqipërinë ta ndërsohet në Bashkimin Evropian. Dhe po ta shikosh, janë disa mesazhe pra të shprehura dhe publikisht në Kongres dhe sot, ndonse ja ka thënë me një gjuhë tjetër, kam përshtypjen se thelbi është po kjo. Çfarë shikon Rama? Ti e the me drejt, disa mbledhje komisioni, për shembull ne kemi parë ku deputetët janë nga shtëpia. Jo më larg se sot, para ditën e sotme, kemi një deputet në komisionin e ligjeve që praktikisht qeshte gajasej kur po lexonte projekt ligjin. Dhe kjo në një farë mënyrë është mungesë serioziteti dhe këtë edhe Rama po e vëre. Kemi deputet të tjerë që janë prezent në mbledhjen e komisionit, teksa, jo vetëm në makinë, po teksa po i japin makinës, po ngasin makinën. Sa mund të jesh i përqendruar? Ose je rrezik për qytetarët, sepse po ndjek komisionin dhe nuk je fokusuar në drejtimin e atë mjetit, ose praktikisht je vetëm prezent në mënyrë fiktive në komision. Dhe gjitha këto Rama i ka vënë re dhe kjo deri diku shpjegon dhe këto mesazhe të gjuhën paralajmëruese që thotë jo vetëm flet për zgjedhjet parakoshme, por u thotë deputetëve mund ta ndiqni më pas parlamentin nga shtëpia, pra mund mos jeni më. Mirë, i vënë lëvizje. Sigurisht, është një shtrëngim radhësh, por është një gjuhë mjaft, domethënë, se nuk është... Të cilën e kam pranuar për 10 vite. Tregon, absolutisht, por tregon është edhe një mënyrë indirekte për të treguar se kush i ka në dorë ata. Se kur ju thotë që mund të ndiqni parlamentin nga shtëpia, praktikisht po i thotë jam unë që ju bëj deputet. Dhe faktikisht kështu është, me legislacionin i sotëm, kodi zgjedhor ja jep këtë mundësi, është kryetari i partisë që vendos kush do të jetë në listën e kandidatëve për deputet, nuk është një garë sa do personalitet të ketë dikush, nuk është një garë majoritari ku ti je përballë dikujt tjetër dhe ke gjithë emrin tënd për të përballur dhe gjithë përgatitjen apo arritjet tua në jetën e profesion. Por ka një logo të PS-s? Një pozicion në listë ta cakton kryetari, ke një logo të PS-s dhe është logo dhe emri kryetarit që praktikisht mbledhin votat. Përpara se ndalem tek puna në parlament dhe çfarë do të presim në seancën e radhës, ti më citove Ramën në Kongresin e të premtes, unë do të citoj Ramën paktën atë çfarë është mësuar nga vetë deputetët e tij sot në mbledhje grupi. Parlamenti është pushteti që duhet kontrollojë çdo pushtet tjetër. Çfarë do të thotë? Edhe prapë është një mesazh që e ka thënë dhe publikisht në Kongres. Edhe unë atëherë po citoj një pjesë, po nga fjala e Ramës në Kongres për këtë. Pra duhet të them që janë disa mesazhe që nuk janë më të fshehta nga ana e kryeministrit. Çfarë tha Rama të premte në Kongres? Kjo është Republika e Shqipërisë, jo e prokurorëve apo gjykatësve. Po, ata janë pushteti i pavarur nga parlamenti dhe qeveria, por nuk janë i vetmi i pavarur i kësaj republike. Ka dhe dy të tjera pushtete pavarura që nuk varen nga gjyqësori dhe as japin llogari në ushtrimin e kompetencave. Kështu funksionon drejtësia evropiane, thot Rama. Pra i tregon deri në një farë mënyre drejtësisë dhe këtë e ka kërkuar dhe sot nga deputetët, duke u përmendur nga informacionin që kemi ne. Ka përmendur dhe faktin që për shembull është parlamenti që cakton rrogat e deputetëve, rrogat e prokurorëve, stafet, buxhetet që kanë ata mundësi, u japin mundësi të veprojnë. Pra, prokuror më mirë të paguar, prokuror më të shumë në numër, janë në vullnetin e parlamentit. Dhe Rama ka kërkuar nga deputetët e tij sot që ky mesazh të përcillet. Ndaj thash që janë disa elemente shtese i ka shprehur me dyert të mbyllura, por po ta shikosh, ka qenë fare qartë që parlamenti duhet të vendosë deri diku kufirin organeve të tjera, sigurisht në respektim të pavarësisë të këtyre organeve, por edhe parlamenti nuk duhet heqë dorë sipas Ramës nga pavarësia e vet.
Dakord, me syt nga 2030 mbetemi tashmë, megjithatë Indrit ndalemi pak tek ajo se çfarë do të presim këtë javë nga jeta parlamentare, një seancet entes me dy çështje në fokus, rregulloria e parlamentit dhe marrveshja e Shqipëri-Itali. Së pari rregulloria, nëse mban mend kur është ndryshuar për herë të fundit? Nuk me mend një datë, por di me siguri që çdo ndryshim deri më sot i rregullorës kuvendit është bërë me dakordsi. Rregulloria në vetvete kërkon një shumicë prej 71 votash, që kjo mashkullancë i ka, por ka qenë gjithmonë janë konsideruar gjithmonë si rregullat e përbashkëta të lojës dhe asnjëherë nuk janë prekur pa dakordsinë e të gjitha palët. Patën ato dhe kryesor në sallën e parlamentit. Do të ndodhë të herë, por kjo është të mjaft, do me thënë se kemi një thyerje, pavarësisht se kush ka qenë në shumicë dhe kush ka qenë në opozitë, kemi një thyerje nëse kjo ndodh në seancën e ardhshme, kemi një thyerje me të kaluarën. Dhe ishte respekti për kundërshtarin deri diku që ka bërë që të funksiononte ky rregull i pashkruar, por bazuar dhe mbi idenë që sot mund të jesh ti në mazhorancë, por nëse mund të jesh ti në opozitë, dhe nëse mund kërkosh ti që mos ndryshojnë ato që e tham janë rregullat e përbashkëta të lojës, të mos ndryshojnë pa miratimin deri diku të gjithë aktorëve që janë pjesë e kësaj loje. Me zhvillimet e fundit, mazhoranca po tregon që nuk intereson më ky aspekt, nuk intereson më të ketë dakordsinë. Ne kemi diskutuar çfarë i kushtonte mazhorancës si tip të okejnë për komisione hetimore parlamentare, por duket sikur dhe po prisim që diçka të lëviste në këtë drejtim, por nga sa po shikojmë gjërat po shkojnë mbrapa. Jo vetëm që nuk po lëshon në drejtim të kërkesave të opozitës për komisione hetimore parlamentare, por ndryshon dhe rregullat e përbashkëta të lojës në mënyrë të njëanshme. Dhe kjo është mendimi im, një tregues i vullnetit të mazhorancës për të refuzuar çdo kërkesë, çdo qasje, çdo propozim që mund t'i vijë nga pakica parlamentare deri kur? Deri në momentin që do të ketë një ndërhyrje të qartë të ndërkombëtarëve. Rama pak ditë më parë kur ishte ftuar në CNN, tha që nuk ka pasur një shqetësim të shprehur nga ndërkombëtarët, të paktën tek ai personalisht sa i përket opozitës. Dhe kam përshtypjen që dhe këto mesazhet që ne i kemi parë që nga vinin nga ambasadat kryesore të vendeve partnere, që ishin me një lloj formimi të fjalëve që linin hapësira për interpretim, i japin sot mundësinë kryeministrit të dalë me të tilla reagime apo të bëjë të tilla lëvizje që thash janë shkelje e njëanshme atyre që konsiderohen rregullat e përbashkëta të lojës. Rama do vijojë ta bëjë këtë, kam përshtypjen, me qasjen e tij dhe me vendimet e veta, po na e tregon hapur deri në momentin që do të ketë një kërkesë të qartë dhe të fortë nga ata që kanë detyruar deri tani të stopojë për të ndaluar. Koçudenc nuk është që përmendet ndryshimi rregullores nga një deri në 2 muaj, për shkakun mund të përjashtohen deputetët. Zoti Balla, në mos gaboj gati 2 javë më parë kujtoi edhe kodin penal për deputetët që tentojnë të ndezin flak në sallën e parlamentit, siç ishte rasti i zotit Noka, ne kemi diskutuar bashkë. Ndërkohë, 7 deputetë të përjashtuar përsëri, 6 të mëparshmi 13. Heqim edhe 10 deputet zotit Basha që shumë pak ose as pak i kemi parë në kuvent në muajt e fundit, vetëm 4 prej tyre në ditën kur u miratua nen për nen buxheti, minus 23 deputet. Kështu që rregullat e reja, rregulloria e re, vetëm votat e majorancës, një sekond, një seancë përsëri pak minutëshe besoj. Ajo që sa po diskutuam ne në lidhje me këto ndryshime të rregullores, i përkasin aspektit politik të gjës. Tani kalojmë me të drejtë aspekti praktik. Ka dhe një element tjetër përveç shifrave, që është mjaft, domethënë, mendoj unë, deputetët në momentin që përjashtohen, dhe përjashtimi shkon 1 muaj deri në 2 muaj, jo më 10 ditë, praktikisht u preket rroga. Dhe jo të gjithë, ndoshta mund të ketë mes tyre që nuk e kanë problem, mund të jetojnë edhe pa rrogën, se mund të kenë të ardhurat të tjera, mund të kenë biznese apo jo, por ka mjaft mes tyre që e kanë rrogën mjaft të rëndësishme për financat e familjes së vet. Dhe ky është një aspekt praktik pra që ndikon direkt tek xhepi deputetit protestues, nëse do ta quajmë kështu. Ana tjetër pastaj është po në aspektin praktik, lidhet me shifrat në sallë. Opozita sot është mjaft e reduktuar në shifra. Nëse ti do të filloje të përjashtoje me 1 apo 2 muaj, me nga 7 sa i shikon deputetët sot, praktikisht për 3-4 seanca e ke zeruar opozitën në parlament, derisa të mbaroj 2 mujorshi
i parashikuar nga rregulloria e re gjithmonë nëse do të miratohet dhe de facto kemi një parlament që është vetëm me majorancën në sallë dhe pa një opozitë ose me pak fare deputet të opozitës. Mjaftueshëm sa për të thënë që kemi opozitë në sallë, por opozitë faktike. Praktikisht, kjo është strategia që duket. Thash, një aspekt ishte ai politik, aspekti tjetër praktik është një shmang njerëzit problematik nga salla e kuvendit, redukton opozitën në numra, në mundësi për të krijuar edhe debat nëse do dojnë, edhe nëse nuk do të kishte dëshirën për të bërë zhurmë, le themi, po praktikisht do kishte më pak njerëz për të diskutuar, dhe aspekti që i pret direkt në aspektin personal, financat personale, është mbajtja e rrogës për një apo dy muaj, nuk do të ishte gjë e vogël. Dakord, në fakt, vit pas viti, sidomos në fund vit, ne kemi folur gjithmonë për raporte për deputetët më aktiv dhe më pak aktivët, apo as pak aktivët në parlament, mbi zotrojnë ata që as edhe një herë nuk kanë folur në parlament, ndërsa ndër më aktivët, vite më parë kujtë ka qenë edhe zonja Topalli, ndërko vit pas viti mbetet zoti Berisha, besoj në krye nga radhët e socialistëve në Mosgaboj, paktën në optikën ti me zoti Braçe, si ndoshta ai që ka diskutuar më shumë, por balla, një, deri momentin që nuk ministër. Zoti Bashan, kohët e fundit nuk e mbaj më të farë, ose më saktë në këtë legjislaturë, ka munguar, ndoshta prania e tij është një herë në 5 apo 6 muaj. Zoti Basha vjen vetëm me rastin e një të ftuar ndërkombëtar, për çok, për respekt, dhe praktikisht me atë rast vendos dhe kartën e tij dhe rinovon prezencën çdo 6 muaj. Në 6 muaj. Duhet të jetë deputeti në sallë që mos të humbasi mandatin dhe rrogën. Sigurisht ky është ai parlamenti që ose më saktë është rezultat i ndryshimeve në kodin zgjedhor që i kanë dhënë kryetarëve të drejtën vendosin këtë duan ata në listat e deputetëve. Dhe shpeshherë kryetarët e partive e kanë shfrytzuar këtë mundësi duke vendosur njëherë se deri diku janë anonim, pa një personalitet, pa dëshirë për debatuar, pa të sjell asnjë produkt apo diçka nga personalia e tyre, nga e shkuara e tyre profesionale, mund të jenë të sektorëve të ndryshëm, për shembull, apo nuk e di nga elektorati për katës, sepse nuk ka një lidhje konkrete me një territor të caktuar përveç qarkut, që qarqet përgjithësisht janë mjaft të hapësira, mjaft të mëdha. E kanë shfrytzuar kryetarët e partive këtë për të sjellë njerëz që janë anonim, pse? Sepse u duhen njerëz që të ngrenë kartonin sipas dëshirës së kryetarëve dhe mjaftojnë për të mbajtur debatin apo diskutimin, mjaftojnë pak personazhe. Kështu që për sa kohë nuk ndryshon ky aspekt i mënyrës se si ne i zgjedhim deputetët tanë në sallën e parlamentit, kam përshtypjen që do kemi gjithmonë pak njerëz, si nga majoranca dhe nga opozita, që do të jenë të aftë për të mbajtur një debat dhe për të diskutuar, pjesa tjetër, me pjesa më e madhe, do të jenë karton. Si nga opozita dhe nga majoranca, ke plot sot njerëz që ti shikon në ekran dhe thua kush është ky. Po, na ndodhe edhe ne. Pikërisht, dhe ne që edhe kemi... kur flasim për deputetë që hyn apo dalin nga parlamenti, rallëherë nuk i di emrat. Dhe është pikërisht kjo, janë aty thjesht në funksion të një kartoni. Dakor, do të shohim se çfarë do të ndodhë deri të njëjtën. Java nisim me deklarata interesante, paktën nga Ana Ramës për të vetët, për grupin e tij. Indrit, faleminderit. Mersi. Ndërkohë ndalemi përsëri tek deklaratat e ditës, arrestimet e prokurorisë posaçme për incineratorin e Tiranës, Sali Berisha i cilëson si krim të një mburoje për kryebashkiakun Velia dhe kryeministrin Rama. Fakti që në dosje nuk përmenden emrat e tyre, sipas Berishës prova amnistisë që organi akuzës ka vendosur ndaj kryetarit të Bashkisë së Tiranës dhe kreut të qeverisë. Aq sa mund të ndash blozën e zezë nga tymi, mund të ndash Erjon Velin dhe Edi Rama nga vjedhja e shekullit. Dosja e amnistisë Erjon Velis nga treshja famzez kraja Preçi Gjoka është një krim monstruoz në historinë e drejtësisë shqiptare. Nuk përmendet as dhe njëherë të vetme emri Erjon Velis, Palerma Edi Rams, që ka dëshmon në mënyrë të padiskutueshme se këto arrestime nuk kanë patur absolutisht si qëllim bërjen e drejtësisë, por qëllimi këtyre arrestimeve ka qenë krijimi një mburoje për Erjon Velin dhe vetë kuptohet për Edi Ramën
për vjedhjen e shekullit. Firmat Erion Velis janë në themel të vjedhjes e shekullit sa i personalisht me firmën e ti. Në një akt mashtrimi trend zyrtar mori atributet e këshillit bashkjak të Tiranës dhe këshillit të qarkut të Tiranës. Në vend janë mbi 102.000 persona që punojnë si kamarier, shitës në dyqan, administrator apo punëtor krahu. Lista kryesohet nga shitësit në dyqane me mbi 39.000 të tillë. Ndërkohë, profesionet më pak të përhapura janë artist imitues, asistent shëndetësor i komunitetit apo bakteriolog për produktet ushqimore. Një në 7 shqiptarë që marrin rrog mujore punojnë si shitës, kamerier, administrator ose punëtor krahu. Në total, janë 102.000 të punësuar në këto profesione zanate. Lista kryesohet nga shitësit në dyqane, mbi 39.000 të tillë, ndjekur nga administratorët në sipërmarrje private me gati 22.400 të punësuar. Kryesisht në biznesin më popullor në vend, atë të kafeneve, punojnë gati 14.000 kamerier, ndërsa numri punëtorve të krahut dhe atyre ndihmës për llogaritet në gati 27.000. Në ekonomi edhe punësimi është pjesë e strukturës të ekonomisë. Por vendi jon kryesisht kryeqyteti ka të punësuar më shumë kamarier, për shkak sepse edhe lokalet mbarkave janë më të shtuara. Të gjithë e dimë që Shqipëria është vendi i parë, ndoshta në rajon që ka më tepër aktivitetin e mbarkafeve edhe lokaleve. Të dhënat nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve tregojnë ndërkohë se profesionet më pak të përhapura në vend janë artist imitues, asistent shëndetësor i komunitetit, bakteriolog për produktet ushqimore, bashkues tubash dhe dirigjent për grupe vokali. Ka të bëjë me tregun edhe me kërkesën, po edhe kujdesin ndaj qytetarit, ndaj kujdesin ndaj klientit. Domethënë edhe kjo ka të bëjë, dhe gjithashtu edhe prandaj kemi edhe largime masive, sidomos të pjesës të studiuarve në këtë fushë të mjekësisë infermier apo edhe në degën bakteriologji. Largohen drejt vendit, largohen nga vendi drejt vendeve perëndimore. Këto profile profesionesh treguesi si një ekonomie të bazuar te bizneset e shërbimeve për përfaqësues nga ky sektor lidhen me strukturën financiare të Shqipërisë. 80% ze në fushën e bizneseve ze biznesi i vogël. Nuk ndodh kjo në raport me vendet e rajonit apo në vendet evropiane. Pse? Sepse nuk kemi një ekonomi shumë të zhvilluar. Për shkak sepse në Shqipëri mungojnë investimet e huaja. Të dhënat nga Instituti Statistikave tregojnë se gati 87% e bizneseve në vend janë të përqendruara në tregti, shërbim ushqimor, akomodim, transport dhe komunikacion. Bonusi i fundvitit për pensionistët duket se nuk ndryshon asgjë në përditshmërinë e varfër të të moshuarve në qytetin e Kukësit. Të mësuar me pak, ata shprehen se bonusin nuk u hyn në punë për asgjë, edhe pse shprehen falendërues. Hakik Visha, 88 vjeç, pensionist në qytetin e Kukësit. Edhe pse vlerëson atë që ai e quan si bamirësi të shtetit ndaj pensionistëve, me shpërndarjen e bonusit prej 5.000 lekësh me rastin e festave të fundvitit. Sërish shprehet se ai shpërblim është i pamjaftueshëm edhe për gjërat më minimale. Ndalesa tek dyqani i mishit rezultoi e kot. Për mikrofonin e A2, 88 vjeçari shprehet se tani më janë mësuar të përballojnë jetesën me pak, edhe pse kanë punuar një jetë të tërë. E morë shpërblimin, si gjithë tjerë, tu kemi shërbimin e kemi të mirë, por pamërësisht nga bamirësi e shtetit që në banë në dhurën atë 5.000 lekëshin, e më gjithë ta, fakti është që gjenja e pensionistëve e familjeve të tyre është shumë e vështirë. Ne kolondrisemi, si thotë ona jugut, me pak, me aq sa kena, nuk i mjafton, për gjëna domosdoshme, se lemo me bonë i diçka të mirë për kalamajt. Si Akiki, edhe pensionistë të tjerë të Kukësit, falenderojnë qeverinë për bonusin, edhe pse ai nuk u hyn në punë për asgjë. Ja, shpërblim, më dhuratën e bërë shtetin e dim për faleminderës. A mjafton?
nuk mjafton, se na njerëzit janë, domethënë se është poshtë. A kryen ai punë për vitrinë, ai 50.000 lekë. S'ka gjë po, hajt me shtin. Pak një pak. Hajt po. Pse hajt po, për çfarë? Më mirë pension me magrenë, 5 lekë në pension se 50.000 lekë si s'është asgjë fare. O kërë shumë e vogën. Lërë shumë e vogën, të kishtë e bojë 100 pak tërë. Do ishte pak më mirë për ne. Falem ne, që në thuj shtetit, në ke respektuhe, një kafe e pim, ose marim një pullë. Ma shumë ja. Ma shumë ja. Zdil ma. Bashkia e Kuksit e renditet ndër bashkit me të ardhura më të ulta për numër banorësh, ndërsa qyteti nga viti në vit, po përjeton braktise masive. Ndonës është një nga qytetet më të frekuentuara nga turistët e huaj, Vlora sërish nuk shihet si një mundësi për të rinjtë Vlonjat. Niveli pagave krahasuar me çmimet dhe nivelin e shkollimit dhe atë të shërbimeve nuk joshin të rinjtë, të cilët në shumicë shohin të ardhmen e tyre jashtë vendit në emigrim. Fluksi dhe kërkesat për punësim përgjatë sezonit veror sërish nuk e bëjnë Vlorën një qytet ku të rinjtë mund të ndërtojnë të ardhmen e tyre. Pagesat dhe kërkesat e punësimit gjatë verës vëniten shpet, sa po mbyllet sezoni lartë turistik. Të rinë nuk e shojnë të ardhmen e tyre në Vlorë, dhe me mbarimin e studimeve, synimet e tyre janë për të larguar. E thjesht që i rinë në Shqipëri është pak e vështirë, në drejtën. Unë për vete e kam pasur të vështirë të jem e re këtu. Shkolla është prioriteti im, unë duat të vazhdoj studimet akoma më lartë, dhe pse jo jashtë vendit. Duket sikur jashtë ka më shumë mundësi për dhe gëntime që unë studioj edhe kjo është. Edhe ata të rinë që kanë guxuar dhe janë rikthyer, duket se janë zhgënjur, pasi sipas tyre, realiteti shqiptar nuk premton. Unë jam një nga ato të rinjve të reja që kam jetuar 2 vite jashtë dhe më është dashur që të kthehem në Shqipëri për pjesën e shkollimit, për pjesën e punës dhe më duhet të pranoj që pjesa e integrimit në shoqërinë shqiptare ka qenë e vështirë. Ka qenë e vështirë pjesa e punësimit, ka qenë e vështirë pjesa e tarifave të shkollimit dhe më vjen keq që duhet ta pranoj që po e shikoj prapë mundësinë e ikjes në emigracion. Për drejtuesin e qendrës rinore në Vlorë, të rinë gjithnjë më pak po angazhohen në vendimarrjen dhe institucionet shqiptare, në një kohë që duhet të ishte e kundërta. Vit pas viti të rinjtë sa vinë dhe janë ata që kontribuojnë më pak në jetën shoqërore, politike dhe ekonomike të vendit tonë. Edhe pse ata kanë një potencial të mrekullueshëm, të pazvendësueshëm për rolin edhe kontributin që duhet të japin shoqërinë tonë, së fundmi vjet re një largim masiv i të rinjve nga Shqipëria, edhe pse jo edhe nga Vlora. Përmendim faktin që shumë prej të rinjve kërkojnë të studiojnë jashtë, të ikin në emigrim për të ndryshuar situatën e tyre ekonomike, por shumë pak prej tyre pasi kanë këtë përvojë jetësore jashtë, kthehen në Shqipëri. Edukimi dhe mbështetja e të rinjve që në bankat e shkollës shikohet si mundësia më e mirë që të ndryshojë realitetin shqiptar. Do të zhvendosemi në këto momente live pranë gjykatës posaçme, aty ku ndodhet kolegu Armand Bajrami. Jemi në pritje të nisjes së seancës gjyqësore për të mësuar nëse do t'i jepet leja apo jo Alfred Belerit për të betuar si kryebashkiak i Himarës. Megjithatë, ka zhvillime përpara seancës apo jo Armand? Për çfarë bëhet fjalë? Po Denisa, vetëm në pak minuta duhet nisë, ose të paktën është paracaktuar nga ana e gjykatës posaçme të nisë seanca gjyqësore e radhës ndaj Fredi Belerit në atë proces ku ai kërkon gjykatës ta lejojë të marrë një leje të posaçme nga qelitë e paraburgimit për të shkuar në qytetin e Himarës, të betohet para anëtarëve të Këshillit Bashkiak dhe të marrë kështu detyrën e kryebashkiakut, detyrë të cilën e ka fituar me shumicë votash në zgjedhjet e 14 majit, por që mandat të cilin ende nuk e ka marrë ligjërisht për prej faktit se ndodhet në qelitë e paraburgimit prej datës 12 maj, 2 ditë para zhvillimit të procesit zgjedhor. Teksa presim nga çastin çast të nisin orën 14:00 kjo seancë gjyqësore, rreth 30 minuta më parë këtu pranë ambienteve të gjykatës posaçme është vënë edhe kemi konstatuar një prani të shtuar të qytetarëve të Himarës, cilët kanë ardhur ditën sotme në mbështetje të Fredi Belerit, një pjesë e cilëve kanë shprehur dëshirën edhe të jenë
të jenë pjesëmarrës në proces, siç mund duken pas krave të mi, një pjesë e konsiderueshme e tyre janë brenda ambienteve të brenda perimetrit të rrethimit të brendshëm të gjykatës posaçme, por deri në këtë moment asnjë prej tyre nuk ka kaluar pragun apo që të futet brenda në gjykatë. Kjo për faktin se punonjësit e sigurisë të gjykatës ju kanë bërë me dije se tre sallat kryesore të kësaj gjykate janë të zënë me procese të tjera gjyqësore, çka nuk kupton se mbase do duhet të pritet të paktën të mbarojë një nga ato procese dhe më pas të vijojë kjo përballje e radhës e Fredi Belerit me gjykatën. Kujtoj edhe një herë Denisa faktin që në këtë proces gjyqësor Fredi Beleri kundërshton para gjykatës, kundërshton vendimarrjen e drejtorisë përgjithshme të burgjeve, e cila i ka kthyer një përgjigje refuzuese kërkesës së tij për një leje të posaçme. Në seancën e zhvilluar javën e kaluar janë parashtruar pretendimet e palëve qoftë të zotit Beleri, por edhe avokatëve të tij mbrojtës, të cilët pretendojnë se po ju shkelen të drejtat dhe se është motivuar politikisht pengimi i Fredi Belerit, pengimi i marrjes së një leje të posaçme nga ana e Fredi Belerit për t'i mundësuar atij më pas edhe betimin për anëtarëve të Këshillit Bashkiak i Marrë dhe marrjen e detyrës, por nga ana tjetër përfaqësuesit e prokurorisë posaçme në këtë çështje janë shprehur kundër këtij qëndrimi, duke mos pranuar pra lejimin e dhënies leje Belerit, qëndrim që është mbajtur njëkohësisht edhe nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve. Ajo seancë e javës së shkuar u shty vetëm për sqarimin e një momenti procedural, pra se kur kishin marrë për të provuar me prova shkresore, se kur kishte marrë dijeni Fredi Beleri në lidhje me vendimarrjen negative të dhënies lejes së tij nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve. Dhe çka na bën të mendojmë se ditën e sotme pse mund gjykata mund të dalë me një vendim përfundimtar Denisa, nëse është takësuar kjo moment procedural dhe nëse palët nuk kanë ndonjë kërkesë tjetër për administrimin e ndonjë prove që mund kërkoj kohë, pra gjykata mund kalojë në konkluzione përfundimtare dhe më pas edhe në një vendimarrje për të ndarë që ditën e sotme, pra nëse do të miratohet apo jo kjo leje e posaçme e zotit Beleri. Nga ana tjetër, më lejo të përmend faktin që ashtu si ka ndodhur në seancat e këtij procesi në gjykatën e posaçme, por njëkohësisht edhe në shqyrtimin në themel të akuzës së SPAK kundër Fredi Belerit, ato të korrupsionit në zgjedhje që zhvillohet paralelisht në këtë gjykat, është paraqitur tashmë për të qenë pjesë në gjykat në seancë edhe ambasadorja greke në Tiranë, por njëkohësisht drejtuesi i PBDN-së zoti Vangel Dule, apo edhe zyrtarë të tjerë të zyrtarë të ambasadës greke në Tiranë, por njëkohësisht ky interes publik dhe interesi jo vetëm i qytetarëve të Himarës, një pjesë konsiderueshme e cilëve mund të jenë te 70 apo 80 persona ditën e sotme këtu, vetëm një pjesë e cilëve do të mundet të jetë pjesëmarrës në gjyq, kjo për shkak të kapaciteteve të vogla të sallave të gjykatës posaçme, por nga ana tjetër ka një interes shtuar edhe nga mediat greke, ku edhe gjatë ditës sotme konstatojmë që janë të paktën tre grupe xhirimi të medias greke që kanë interes për të ndjekur dhe pasqyruar këtë proces. Dakord, edhe media do të hynin në seancë për ta përcjellë më pas kolegu Armand Bajrami edhe detaje nga kjo seancë sotme për të mësuar nëse do të ketë një leje për zotin Beleri për të betuar si krye bashkiak dhe çfarë ndodh më pas apo jo. Armand, faleminderit, ti do të hysh në sallë dhe detajet i presim pas pak kur do që të mund të mësosh detaje nga ajo se çfarë do të vendoset, do të rilidhemi përsëri. Rikthehemi në ditar. Kryetari i komunës veriore të Leposaviçit jeton dhe flen në zyrën e tij që prej 29 majit kur kulmuan protestat e dhunshme të serbëve kundër kryetarëve shqiptar. Ai thotë se nuk ka dalë asnjë ditë nga objekti i komunës për të kthyer në shtëpi dhe se kishte fjetur mbi karrige për disa kohë. Hetimi thotë se vepron nga dashuria për Adeun dhe se do të largohet pas mbajtjes së zgjedhjeve të reja. Njëuni me krye bashkiakun e komunës së Leposaviçit, i cili refuzohet nga shumica e banorve dhe që ka mbetur i bllokuar për shkak të tensioneve mes shqiptarve dhe serbve, që përshkallëzuan në dhunë më herët gjatë vitit. Kështu e nisë Reuters reportazhin kushtuar krye bashkiakut të komunës veriore, Lulzim Hetemi, i cili siç thot ka jetuar dhe fjetur në zyrën e tij që prej muajit maj, i ruajtur nga trupat e NATO-s dhe policia speciale e Kosovës. Kush rrën me qef në zyre e flen në për karrika, kush ka qef me nejt pej qefi, larg familjes, larg fëmijëve, larg dashuria veç për atë dheje dhe për me shtri sovranitet.
Hetemi një rritës bletësh, u zgjodh me vetëm 100 vota në zgjedhjet e bojkotuara nga serbët etnik, të cilët përbëjnë 97% të popullsisë totale të Leposavicit. Menjëherë pasi mori detyrën, protestues të dhunshëm rrethuan zyrën e tij, duke i kërkuar të largohet. Hetemi refuzoi dhe thot se ka qëndruar brenda godinës që prej 29 majit, pa u kthyer në shtëpi për asnjë ditë të vetme. Po thot, apo vjen Aisa, po t'lo. Po bëj pak shako se jo mirë është, aje e din edhe për qa jem këto. Nuk e ka problema asa ja. Si që Rofen më vonë kishte gjetur një shtrat për të zëvëndsuar kariget në të cilat flinte, duke e vendosur në një dhomë gjitur me zyrën, ku takohet me të dërguarit ndërkombëtar dhe zyrtarët e NATO-s, të cilët po përpiqen të parandalojnë dhunë të mëtejshme dhe të gjejnë rrugdalje drejt mbajtjes së zgjedhjeve të reja. Kostume zyrtare varen në përmure, ndërsa në tryezë dallohen tre shishe mjalt, njëra prej të cilave gati e boshatisur. Ish stafi komunal refuzoi të shërbente kryebashkiakut shqiptar dhe u zëvendësua nga 75 punonjës të tjerë, që janë gjithashtu serb. Hetemi thotë se është i treguar i kujdesshëm, duke mos prekur asgjë që i përkiste administratës së mëparshme, përfshirë 10 rapie alkoolike. Një pikturë fetare, s'kemi dasht me shkatru, ja u kena lëngë këtu, kur dvinë ata, kanë qëtu. Dalje e vetme që Hetemi bën çdo ditë është ajo në balkon, ku merë ajer të pastër dhe shen nga kati i tretë ushtarat e NATO-s. A i thotë se është gati t'i jap fund mandatit të ti kur të thiren zgjedhjet e reja, por ende nuk ka një marveshje për këtë në negociatat e ndërmjetësuara nga BE, mes Kosovës dhe Serbis. Në një sinjal progresi, banorët lokal kanë kërkuar shërbimet e krye bashkjakut në mënyrë që të regjistrojnë automjetet e tyre. Kryeministri Kurti ka caktuar 15 dhjetorin si afat për regjistrimin e rreth 10.000 automjeteve me targat të Kosovës, ose në të kundërtën, drejtuesi do të përballen me gjoba të rënda. Grupi militant i Hamas kërcënon se asnjë prej pengjeve të mbajtura në Gaza nuk do të shpëtojë gjallë nëse nuk përmbushen kërkesat për shkëmbim me të burgosurit. Por kryeministri Benjamin Netanyahu pretendon se 10 militantë janë dorëzuar dhe se për grupin po i vjen fundi. Mes paralajmërimeve për katastrofë shëndetësore në Gaza shtohen thirrjet për armë pushim. Nuk ka frymarrje për qytetarët e Gazës teksa ushtria izraelite vijon ofensivën e egër nga toka dhe ajri. Me fokus qytetin më të madh në jug të territorit, Khan Yunis. Tanket e Tel Avivit kanë arritur tashmë në rrugën kryesore të qytetit që çon nga veriu në jug, dhe avionët e luftës po sulmojnë një zonë në perëndim. Besohet se liderët e Hamasit mund të jenë fshehur në jug të enklavës. Sipas pretendimeve të Izraelit, 10 militantë janë dorëzuar në veri të Gazës, ku forcat izraelite e përshëndruan ofensivën në fazat e para të luftës. Kryeministri Benjamin Netanyahu e përshkruan situatën si fillimin e fundit për grupin militant, por ky i fundit kërcënon se asnjë peng nuk do të shpëtojë gjallë nëse Izraeli nuk përmbush kërkesat për shkëmbime të burgosurit. Mes paralajmërimeve për katastrofë shëndetësore të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, aktivistët palestinezë bën thirrje për një grevë globale të hënën për t'i bërë presion Izraelit të ndalë luftën. The impact of the conflict. Ndikimi i konfliktit tek shëndeti është katastrofik. Më shumë se 17.000 njerëz raportohen të kenë vdekur në Gaza, përfshirë 7.000 fëmijë, dhe nuk e dim se sa vet janë të varrosur në rënojat e shtëpive të tyre. 1.9 milion njerëz janë shpërngulur, thuaj se gati e gjithë popullësia e Gazës. Askush nuk është më i sigurt atje. Asambleja e përgjithshme e OKB-s me 193 anëtar me gjas do të votojë të martën një draft rezolut që kërkon armpushim në enklavën e kontrolluar nga Hamasi. Një lëvizje kjo për të cilën deri më tani nuk ka pasur dakordsi. Të premten Shtetet e Bashkuara i vunë veto një propozimi të Këshillit të Sigurimit që kërkonte ndaljen e menjëhershme të luftimeve për arsye humanitare. Qëndrimi i Washingtonit u kritikua nga vendet arabe në një konferencë në Doha, ndërsa sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres u zotua se nuk do të hiqnin dorë nga thirrjet për armë pushim.
Presidenti i Ukrainës u dhëton drejt Washingtonit për një takim me homologun amerikan Joe Biden me kërkesën imediate për republikanët për t'i dhënë okay dërgimit të ndihmave dhe parave për ushtrinë e tij për të vijuar luftën ndaj Rusisë, mes frikës dhe paralajmërimeve se pa Amerikën në krah, armatimet e saj do të përfundojnë brenda javëve. Kjo vizitë në Amerikë do të jetë tërësisht në funksion të diplomacisë. Ukraina plus paketës për sigurinë e kufirit plus paketës për Izraelin ka mbetur në Kongres. Për sa para flasim, që janë me miliarda e dim, por producenti janë Luar Asin, asil në ditar paketën e miliarda dolarve për cilën Ukraina ka e shumë nevoj për të vijuar luftën dhe si do të ndahen më pas këto para. Eno, së pari kjo nuk është paketa e pare ndihmave që shkon nga Amerika për Ukrainën dhe le të kujtojmë pak se sa janë dërguar në total deri më tani. Dhe flasim vetëm për këtë vit. Po, atëherë janë rreth 5 paketa të dërguar deri më tani nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës brenda këtij viti. Por ajo që tërheq më shumë vëmendjen është që vlera totale e ndihmave të dërguara nga Shtetet e Bashkuara janë 75.4 miliard dollar, ku pjesa më e madhe janë sigurisht ndihma ushtarake, 46.3 miliard dollar të dërguara vetëm nga SBA-ja për Ukrainën. Të cilat shkojnë si pajisje ushtarake dhe jo ndihmë në para për të bler më pas. Pajisje, ekuipazhime, trajnime për forcat speciale dhe grande të tjera duke ndërmjetësuar me vendet të tjera për të marrë armë Ukraina. Dhe 46.3 miliard dolar, i shohim pak se si përkthehen edhe në këto që ti përmende, por më konkretisht, çfarë përmban kjo paket? Po, paketat atëre që janë dërguar ndër gjatë gjithë kohës të luftës në Ukrainë. Ja, janë shumë, dhe janë shumë shumë sa kaq. Janë shumë shumë sa kaq, ne i kemi hequr një pjesë të madhe të tyre, pasi ishin shumë më shumë, por këto janë disa nga armët kryesore. Edhe më të rëndësishmet që Ukraina si duan. Atëre kanë armatosur këmsorin, janë 10.000 Javelin, janë raketat antitanke që Ukraina ka përdorur fillimisht në luftën ndaj tankeve ruse, a kemi përmendur edhe më herët, kanë bërë një punë shumë të mirë, kanë goditur shumë fort tanket ruse duke i shkaktuar shumë humbje. 2000 Stinger është afërsisht e njëjta armë me Javelinin, është pak më i vjetër, por përdoret edhe ndaj sistemeve ajrore, ndaj helikopterëve dhe avionëve. Pastaj ka dhe raketat tjera, janë 8000 raketa TOW dhe 35.000 granata hedhës, këtu tu përfshijem jo vetëm granata hedhës, por gjithashtu edhe armë të vogla dhe municione. Janë dërguar dhe artileri pafund, është përmendur gjithmonë kalibrin 155 mm i howitzer, është kalibri kryesor i NATO-s për sa i përket armëve të artilerisë. Janë dërguar shumë, por Ukraina vuan për këto lloj armatimesh, pasi edhe mungesat e mëdha që ushtria amerikane, por dhe vendet perëndimore, sidomos Gjermania kemi parasysh këtu, kam pasur për sa i përket këtij lloji armatimi, e kam vënë pak në vështirësi Ukrainën, ndërkohë që thuhet që Amerika ka ndërmjetësuar me Korenë e Jugut. Korea e Jugut është një vend që ka të ndaluar eksportimin e municioneve dhe armëve luftarake në vendet ku janë në konflikt, po ka ndërmjetësuar për dërgimin e 300.000 predhave që nga janari, 300.000 predhave të këtij kalibri, por nuk është ende e qartë nëse këto predha janë dërguar direkt në Ukrainë apo janë dërguar në Amerikë nga Korea e Jugut për të zvendësuar armatimet që Amerika ka dërguar në. Ne kemi folur vazhdimisht më pas për mortaja, sistemet HIMARS dhe janë nga armët më të rëndësishme që Ukraina është duke përdorur. Gjithashtu janë tanke dhe mitët e blinduara. Abrams mbaj mendun që i kemi Abrams të dërguar që në para pak muajsh nga SBA-ja, 186 Bradley është një mjet i blinduar shumë i avancuar i Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është transportuesi blinduar. Po. Saktësisht, janë dërguar përmes Republikës Çeke 45 tanke T-72B, të cilat janë paguar nga Shtetet e Bashkuara, por që janë prodhuar nga atje. Po. Çekia i ka dërguar, janë dërguar 189 Striker, janë dhe këto mjetet blinduara dhe Humvee që është transportuesi i zakonshëm i Shtetet e Bashkuara. Po gjithashtu janë dhe mbrojtja ajrore, është një sistem Patriot i cili është arma më e rëndësishme aktualisht për mbrojtje që ka Ukraina, është një nga sistemet më të avancuara antiraketore. 12 sisteme NASAMS janë dhe Avenger që janë sisteme për goditjen e kundërshtarit, raketa pasaj të disa llojeve. Këto janë vetëm një pjesë e armëve që SBA ka dërguar. Që Ukraina i ka vënë në punë tashmë dhe po. Problemi është që municionet po përfundojnë. Po përfundojnë, dakord. Dhe çfarë kërkohet në fakt? E para, çfarë ka paketa e radhës që ka mbetur e bllokuar në Kongresin Amerikan? Kjo është ajo që i është premtuar Ukrainës. Po, kjo është paketa e 6 ditorit.
dhe ka një vlerë 175 milion dolar, është modest, mund të themi, në krahasim me vlerat që SBA dërgon përgjithsisht në Ukrainë, por është një paketë shumë e rëndësishme, ka raketa të dy llojeve, A1M9M dhe 7, janë raketa të aviacionit përgjithsisht, por përdoren edhe për mbrojtjen kundër aerore, municione të sistemeve HIMARS, siç thon, pasi është një armë shumë e rëndësishme për ushtrinë ukrainase, predat 155 mm, Javelin, fishek dhe pjesë tjera 4 milion fishek dhe pjesë këmbimi dhe mjetet e tjera për të rivënë në punë. Sigurisht, pasi një pjesë e mjeteve, sidomos Bradley, janë dëmtuar shumë. Dhe për këtë Ukrainës i duhet që të ketë pjesë këmbimi për të zvendësuar. Dakor, të gjitha këto janë ato për cilat Ukraina ka nevojë, pra që i ka kërkuar vazhdimisht? Jo, kjo është një pjesë shumë e vogël faktikisht, por e veçantar se në 6 dhjetor, teksa Kongresi, Senati blokoi këtë paketë ndime. Në 6 dhjetor një delegacion i Ukrainës, një delegacion Ukrainës ndodheshte në SBA në një vizitë zyrtare, ku ishte një konferencë për mbrojtjen, ku ishin disa kompani në fushën e mbrojtjes dhe ushtarake, dhe përfaqësues të qeverisë amerikane sigurisht, dhe për te i kësajt, Ukraina kërkonte akoma më shumë armatime. Gjithmonë kërkon tanke, përreta 155 mm. Pra jo vetëm municione për të vënë funksion ato që ka, por edhe të tjera. Armatime të reja. Avionet F-16, të cilët janë premtuar tashmë, por që nuk është do vinë nga SBA-ja direkte, por do shkojnë. Po si dërgoj SBA-ja, as ne nuk i dërgojmë. Po ka kërkuar tani gjithashtu dhe avionet F-18 Hornet. F-18 Hornet ka të veçantë që është avioni më i përdorur nga ushtria amerikane për sa i përket aeroplan mbajtësve. Që përdorur nga aeroplan mbajtësit, përveç F-35-s që është i gjeneratës 5, po ai është përjashtuar nga mundësia e dërgimit. Gjithashtu janë sistemet me rrezet gjatë veprimi raketat, që Ukraina ka disa, por municionet e tyre po përfundojnë. Dhe ajo që bie më shumë në sy është sistemi mbrojtjes aerore TAD. Është një nga sistemet më të avancuara. Aktualisht Amerika, Emiratet Arabe dhe Arabia Saudite e kanë këtë sistem. Është një sistem shumë i avancuar, është për mbrojtjen e viteve të fundit. Po po, është vitet 2018 dhe është i specializuar për rrëzimin e raketave balistike. Dakord. Këto janë kërkesat e Ukrainës. Amerika është zotuar se do t'ia jap, por mbeten të bllokuara në Kongres. Dhe në fakt, një thirrje, edhe një ditë më parë përmes mediave e patja dhe zonja e parë e Ukrainës përpara vizitës së Zelenskit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa ju lufta është shumë pranë fundit dhe kjo me shumë gjasë me humbjen e Ukrainës, megjithatë rikthejmë edhe një herë thirrjen e zonjës Zelenska. Kemi vërtet nevojë për ndihmë. Me fjalë të thjeshta, ne nuk mund të lodhemi me këtë situatë sepse po e bëm, vdesim. Dhe nëse bota lodhet, ata thjesht s'na lën të vdesim. Na lëndon shumë kur shohim shenja se gatishmëria për të na ndihmuar mund të shuhet. Për ne është çështje jeta vdekja, ndaj na dëm shumë. Amerika të mos ja bëj Putinit këtë dhuratë për Krishtlindje, duke na bllokuar miliarda dollarët mbështetje financiare që na duhet për të vazhduar luftën tonë ndaj forcave ruse. Kjo është thirrja nga zonja e parë e Ukrainës, pa Amerikën nuk ja dalim dot, nëse bota lodhet, thjesht do të na lënë të vdesim. Dua të rikthej në vëmendje faktin që nuk ka qenë vetëm Amerika ajo që ka ndihmuar Ukrainën në thuajse 2 vite luftë, apo jo? Kanë qenë edhe vende të tjera, megjithatë Amerika ka kontributin më të madh apo jo? Sigurisht, të paktën në fushën ushtarake, SBA zën vendin e parë. Kanë një shumë për 26.3 miliard dollarësh, është një shumë astronomike, shumë e madhe. Por pastaj në vendet europiane renditet Gjermania, e cila jo më pak dhe Gjermania. Sapo dërgoi një paketë të re ndihme për Ukrainën, përfshinte disa granata hedhës, mjete të blinduara, kamion dhe armë të tjera. Pastaj renditën disa shtete të tjera, Norvegji, Danimarka dhe me radhë. Por kjo është vetëm ndihmë ushtarake. Aktualisht, nëse e marrin në ndihmë financiare totale, institucionet e Bashkimit Evropian renditen në vendin e parë. Pra, ato janë ato që së bashku janë ato që kryesojnë faktikisht. Por shumë pak mbi Amerikën. Shumë pak mbi Amerikën, por sigurisht SBA-ja kryeson me 46.3 miliard dollar për ndihmën ushtarake. Dhe ajo që zonja Zelenska tha, qëndron pasi SBA-ja është ajo që arrin të furnizoj më së shumti Ukrainën. Dhe pa të, shtetet vendet europiane do e kishin të pamundur të përballojnë ato lloj lufte që po zhvillohet në Ukrainë. Një e dhënë e vogël,
Ukraina llogaritet se harxhon deri në 90.000 preva, 155 mm në muaj. Në muaj. Është një shifër super e madhe. 4 milion fishek më pas janë çështje muajsh, kështu që duhen më një herë. Kaç do i duheshin që ajo të vazhdojë dhe ofensivën e dimrit? Në saj, po, e cila tani bëhet shumë e vështirë për shkak të kushteve të moda. Dakor, dhe të mendojmë që Amerika ka përpara edhe çështjen e kufirit të saj, për cilin do duhet të investohet, miratohet paketa, ka edhe Izraelin tashmë. Kështu që do të çojmë nëse vizita e Zelenskit në Shtetet Bashkuara do të ndryshojë diçka apo jo. Eno, faleminderit. Ndërkohë presidenti Zelenski pati një shkëmbim të shkurtër, por intensiv me kryeministrin hungarez Viktor Orban, i cili kërcënon të bllokojë integrimin e Ukrainës, por edhe ndihmat e BE-s për shtetin e luftë. Një bisedë e shkurtër, por me vështrime intensive, ishte ajo e presidentit Volodymyr Zelenski me njeriun që kërcënon të bllokojë aspiratat e Ukrainës për integrim në blok. E madje edhe ndihmat e Europës për shtetin në luftë. Ai u takua me kryeministrin hungarez Viktor Orban në inaugurimin e presidentit të ri Argentinas ditën e diel. Vetëm lexuesit profesionistë të buzëve mund ta kenë kuptuar bisedën me Zelenski dhe djalit të keq të BE-s, siç e kanë quajtur, por shkëmbimi vjen teksa Orban ka kërcënuar të vendos veton dhe një paketë mbështetëse prej 50 miliard dollarësh për Kievin dhe negociatave për zgjerim gjatë samitit të 14 dhe 15 dhjetorit në Bruxelles. I konsideruar si zëdhënës i Putinit në Europë, Orban e ka cilësuar Ukrainën si shtetin më të korruptuar në botë. Hungaria është fqinje Ukrainës dhe ne e dim se çfarë po ndodh. Ukraina është një prej shteteve më të korruptuara në botë. Samiti i BE-s nuk është i vetmi zhvillim i rëndësishëm javës për Ukrainën. Zelenski do të vizitojë të martën Washingtonin në përpjekjen për të shpëtuar paketën prej 60 miliard dollarësh që Kongresi e ka bllokuar. Nuk jemi në pozitat për t'i premtuar gjë Ukrainës. Presidenti Amerikan Joe Biden po i bën thirrje ligjvënësve të aprovojnë fondet, por ndihma ka mbetur penge debateve të brendshme politike. Republikanët kanë refuzuar t'i japin dritën jeshile, me skëmgulljes për të siguruar më shumë para për kontrollin në kufirin me Meksikën. Për Zelenskin, kjo do t'jetë vizita e dytë në shtëpinë e bardhë që prej nisjes së luftës ruse në Ukrainë, në shkurt të vitit 2022. Presidenti Rusis Vladimir Putin tha se Ukraina nuk ka të ardhme për shkak të mungesës e një shtylle të shtetit. Gjithashtu bëri të ditur sa i mendon që të gjithë udhëheqësit në Kiev janë të çmendur pasi sipas tij duan të çrënjosin ideologjinë që rusët janë autokton në Ukrainë. Vladimir Putin beson se udhëheqësit e Ukrainës janë çmendur plotësisht. Presidenti rus e bëri të ditur këtë qëndrim gjatë një eventi për vlerësimin e ushtarëve të dalluar me medaljen Heroin të Rusisë në Kremlin. Ne kur nuk do të bënim këtë operacion nësa ata nuk do të nisnin me shkatrimin e Rusis në teritoret tona historike, të bënin njerëzit dhe shpalnin rusët një grup jo autokton në Ukrainë, u shpreh Putin. Ai po i referoi një ligji të Ukrainës për njerëzit indigjen të miratuar në vitin 2021, i cili nje vetëm tre grupe etnike si autoktone, tatarët e Krimes, karaitët e Krimes dhe hebrejt e Krimes, krimçakët. Në atë event, presidenti rus nuk i kurseu parashikimet me zhdukjen e Ukrainës. Ushtria jon po vepron më shumë dhe në mënyrën e duhur në Ukrainë. Industria po rritet dhe po prodhojmë shumë fish më shumë. E di që nuk kemi ende mjaftueshëm nga gjithçka, por atyre po mbarojnë gjërat. Ata nuk kanë as themelet e tyre. Kur nuk e themele as një ideologji, as industri, as para, ata nuk kanë as gjë të tyre. Atëherë ata nuk kanë të ardhme, por ne e kemi një të tillë. Ndërkohë, ministri i jashtëm i Rusisë, Sergej Lavrov, ka rikthyer sulmet e tij ndaj Europës dhe Amerikës. Dominimi i Perëndimit po përfundon pas 500 vitesh, u shpreh ai në Doha. Në fillim të shekullit të 19, Napoleoni mblodhi thuajse të gjithë Europën për të sulmuar Rusinë dhe ne e mposhtëm atë duke u bërë më të fuqishëm pas atij agresioni. Në gjysmën e shekullit të kaluar, Hitleri bëri të njëjtën gjë, vendosi nën komandën e tij shumicën e vendeve europiane për të sulmuar Rusinë, por edhe ai u mposhtë ndërsa ne dolëm më të fortë pas asaj lufte. Rezultati i luftës së nisur nga Shtetet e Bashkuara duke përdorur Ukrainën kundër Rusisë dihet tashmë. Ndër të tjera, tha se Rusia është gjithmonë e gatshme për negociata paqe me Ukrainën, por akuzoi Perëndimin se nuk lejon Kievin të ulet në tryezën e bisedimeve.
Dhe flasim përsëri për luftë, për atë se çfarë po ndodh me vizitën e pritshme të zotit Zelenski në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do t'ia dalë apo jo të marrë mbështetjen e Washingtonit zyrtar në këtë paketë radhës të ndihmës për Kievin zyrtar. Pyesim Erman Frashrin, pedagog në Universitetin e Harvardit, na bashkohet sot në studio, kënaqësi që jeni në A2CNN dhe në Tiranë për këtë bisedë së bashku. Kënaqësi për mua, faleminderit. Zoti Frash, sa herë kemi biseduar bashkë edhe për luftën, për diplomacinë amerikane, për mënyrën se si po i qëndron Ukrainës në krah, por duket sikur kohët e fundit ka një lloj ngërçe për ta ndihmuar edhe më shumë apo jo. Por lodhet Amerika ndoshta edhe diplomacia ndërkombëtare jo vetëm për të ndërmjetësuar, por edhe për të financuar një luftë që duket e pambarimt? Eksakt, eksakt. Çka ja disa fakte në tavolinë që duhen njohur. Edhe duke njohur ato fakte, pastaj është edhe më lehtë komentimi i tyre, po kështu edhe mendimi që kush mund të jenë zgjidhët e situatës. Një fakt është që tani vjetor bëhen gati 22 muaj nga fillimi i luftës. Dhe kjo është një kohë relativisht e gjatë. Fakti i dytë është që po kthehet në një luftë që do të thjesht po konsumohen burimet. Domosin nga ana e Ukrainës, po kështu nga ana e Rusisë, ka një lloj kështu pezullimit të avancimit. Pra ajo lloj shpresë që ishte edhe në pranverë dhe gjatë verës deri diku që Ukraina ndoshta me këtë kundërofensivën mund të kapte territori më tepër, rezultoi jo e saktë. Do në bisedën tonë të fundit ne patëm ose folëm për këtë temën e zhvillimeve në teren gjatë këtyre dy muajve të kaluara dhe rezultoi që s'ka patur ndonjë zhvillim entuziast. Dhe kjo e bën që edhe le të themi entuziazmi i aliatëve për të financuar këtë lloj lufte fillon edhe zbehet çik. Plus që është kjo fakti i tretë që tani po dalin kriza të reja në horizont. Edhe disa janë bërë aktuale. Një krizë aktuale është kjo e këtyre dy muajve të fundit që po ndodhen në lidhje mesme. Një krizë tjetër është duke zhvilluar në Myanmar. Pra vendimarrja ose më thaj vëmendja e politikë bërëse po zaurohet nga krizat. Kështu që Ukraina për fat keq është një situatë të vështirë gjeopolitike. Lidhur me financimin, ajo që bën edhe më të kompleks situatën në Amerikë të Paktën është që financimi i Ukrainës po lidhet edhe me financimin e masave mbrojtëse për kufirin jugor të Shteteve Bashkuara. Pra po të shohësh edhe këto argumente që kanë nxjerr republikanët këto kohë të fundit kanë qenë të tilla që ne s'mund t'japim ndihmë Ukrainës dhe të lëmë kufirin tonë të pambrojtur. Pra, mbrojtja, ose sa financimi i Ukrainës, po kështu Izraelit dhe disa vendeve të tjera. Logjik që po e përqafojnë edhe vetë qytetarët, që pse të financojmë një luftë pambarimisht. Eksakt. Kështu që është një, domosdoshmë është një lloj argumenti që ka fituar terren goxha, edhe është kjo pasaj që pas 22 muajsh që domosdoshmë s'po shikohet ndonjë ndryshim i madh i situatës, sidomos pas kundërofensivës së fundit, kjo fillon edhe shton lodhjen. Edhe pasaj lindin këto është më lehtë që në këtë lloj terreni të lindin pyetje që pse po financojmë, për çfarë po financojmë, strategjia dur apo jo, ka interes për paqe apo s'ka interes për paqe, pra janë gjitha pyetje që do në zor që t'japësh një përgjigje të shkurtër. Kjo bën që dhe financimi i Ukrainës edhe nëse ndodh, do jetë lidhur me kushte, sidomos për politikën e brendshme në Amerikë, domethënë kushtet që kanë të bëjë me mbrojtjen e kufirit, me reformën në sistemin e imigracionit, po kështu me mendimin që do japet vend, që do japet vendeve të tjera. Pra, është një situatë që është komplekse dhe do kërkoj shumë vëmendje që për fat keq po zvoglohet nga politikanët amerikanë. Dhe flasim për një ekonomi që deri para pak javësh rrezikonte edhe të falimentonte dhe ne e kemi diskutuar së bashku. Megjithatë, duket sikur ka një lloj nxitimi të presidentit Zelenski për të mbërritur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të kërkuar vetë para në derën e Joe Biden, nëse mund ta quajmë kështu, përpara se të hyjmë një viti të gjatë elektoral përpara zgjedhjeve presidenciale në Amerikë, se dua t'i pyesëm pas çfarë do të ndryshojë. Ikën Biden, vjen Trump, çfarë do ndryshojë në mendimin për luftën dhe mbështetjen për Ukrainën? Shodon, vizita ti fakt edhe duhet edhe s'duhet. Problemi ti nuk është Biden. Biden është ndoshta avokati më i madh i Zelenskit në Washington. Pra e i ka paka shumë jo në favoritis, po them kundër, po jo në favoriti gjithë establishmentin tjetër. Do në pjesë e demokratëve është e lodhur dhe e shikojnë që sa më shumë para që hidhen me Ukrainën, sëse po japin në një efekt. Vetëm po e zgjat. Në teren, thjesht po zgjasin këtë luftë. Dhe gjithë duan zgjidhje. Do më edhe Biden i vetë do që vitin tjetër, së mos kur të është përsohet fushat elektorale, a i do që të shkoj publikut me zgjidhje në dorë. Do më zdo të shkoj në dalit flasin në debate pa patu një loj zgjidhje të problemit.
Republikanët nga ana tjetër kanë këtë skepticizmin që ndonë baza tyre do të mund dihet e lodhur nga argumenti i luftës, se ndoshta kjo pyetje që ngrihet që pse po investojmë kaq shumë në Ukrainë ose ndonë çfarë interesi ka Amerika që ndonë që të vazhdojë këtë lloj konflikti në mënyrë të pafundme. Edhe kjo bën që edhe vetë republikanët që janë në politikë të jenë të ndjeshëm ndaj kësaj gjëje, sidomos duke patur parasysh që vitin tjetër të bëjnë zgjedhje. Dhe tema e tretë pasaj që lidhet ngushtë me këtë ka të bëjë me situatën e kufirit. Do të thotë po në Amerikë hyn çdo ditë 10.000 migrant paligjshëm, që thjesht vinë aty, edhe kjo ka shkaktuar goxha reagim negativ në bazën e republikanëve. Edhe si e tillë, Shqipëria shikohet që zgjidhja e Ukrainës do kërkojë një zgjidhje edhe për politikën e brendshme, që s'mund të ketë një zgjidhje thjesht për Ukrainën duke nënvlerësuar ose ignoruar situatën e brendshme në Amerikë. Po kështu pastaj edhe kriza tjetër që po ndodhet në lidhje me mesme thjesht e komplikon më shumë çdo gjë. Edhe kjo bëhet kështu, domethënë që ajo vëmendje që kanë politikanët të zorohet, domethënë se asnjëri s'do që të hyjë shumë detajeve. Megjithatë sa do ta përdorin si kartë këtë politikë të jashtme dhe mbështetjen e tyre për Ukrainën, për Izraelin apo qoftë edhe çështjen e emigracionit edhe sigurinë e kufirit, qoftë Biden nga njëra anë, por edhe Donald Trump nga ana tjetër, se pak më parë ju pyeta se çfarë do të ndryshojë fakti që do të nisë zyrtarisht fushata. Amerika hyn në fushat dhe ndoshta nuk do ketë më kohë për të fokusuar tek lufta. Ikën Biden, vjen Trump. Mund të ketë një tjetër qasje për luftën? Patjetër. Unë do thosha që deri në zgjedhjet amerikane, domethënë në nëntorin të ardhshëm, unë nuk shikoj ndonjë ndryshim të madh përsa i përket qasjes ndaj Ukrainës. Pra do jetë kjo inercia që do jepen disa fonde, domethënë tani bëhet fjalë që kjo paketë e fundit parashikon gati 60 miliard dollar për Ukrainën, ndërta tani janë dhënë 71 miliard dollar për Ukrainën. Pra është një ndim goxha e madhe. Kjo edhe mund të kaloj. Domthonë që të miratohet në Kongres. Por që të ketë një ndryshim radikal në teren është çik me dyshim. Bideni do jetë në presionin që do duhet që të dalë me një zgjidhje. Një zgjidhje që vjen nga le të themi nga zhvillimi në teren s'ka për të qenë, sepse duke që të dy palët janë thjesht gozhduar në ato llogorit që kanë aty. Pra është zor të mendosh që do ketë një ndryshim të madh në teren. Po Bideni i duhet një zgjidhje. Për kështu që ka më shumë që narrativa për luftën muajt në vim do filloj të ndryshoj. Do jepet më tepër fokus negociatave, kësaj idesë që shikoj tani se kjo është një luftë mbrojtëse për Ukrainën. Jo realiste ka quajtur Dimitri Peskov në emër të Kremlinit. Jo, pak a shumë do të vështirë që kjo narrativ të jetë bindëse. Mund të jetë pragmatiste në sensin që okay, tani Bidenit po kështu Ukrainës i duhet një zgjidhje ose një narrativ që jep një shpjegim pozitiv zhvillimeve. Po një shpjegim pozitiv zhvillimeve pa patur zhvillimin terren rrezor që ta shpikësh. Nga anë tjetër, Trumpi do i mëshoj kësaj idesë që doon Bideni e thjesht e përgjigjsoi më keq situatën aty. Po ti ishe president dhe në qofë se zgjidhe si president, atëre duhet në gjendje që ta zgjidhe atë si krizë. Kështu që të dy palët, Trump nga një anë do të thotë që do më qatë eficiencë ka politika amerikane përsa përket zhvillimin në Ukrainë, Biden nga atyre do mundohet të dalë me një narrativ shpjeguese të situatës për të dhënë teren i kësaj idesë që mund të ketë një zgjidhje politike. Çështja është që Ukraina duhet të bindet për këtë narrativ të re që do zhvillohet. Nga tjetër, Rusia s'ka asnjë lloj interesi që të hyjë në negociatat e paqes tani. Pa. Sa ajo domon Rusia ka arritur që të bëjë një lloj zhvillimi të terren që ka frenuar forcat ukrainase. Nga ana tjetër, nga ana përse përket politikës jashtme, Putini domon ka bërë disa lëvizje interesante në vendet që janë pjesë e NATO-s, pra ai ishte në Arabinë Saudite, ishte në Emiratet e Bashkuara Arabe, të dyja janë vende që në kontekstin geopolitik tani kanë filluar goxha peshë. Plus është halat i ngushtë me Kinën. Pra do duket sikur do për Putinin situata është më pozitive nga që ishte para 6 muajsh apo para një viti. Një rikthim i Donald Trump do t'i lëvërdiste Vladimir Putinin? Patjetër. Do të ishte Trumpi çelësi i suksesit për një zgjidhje të paktën përmes negociatave? Për një armë pushim, le të themi që nuk ka pasur presë moment nga 22 shkurti. Eksakt. Nga 24 shkurti 2022-shit. Dhe për Trump, aty është zor që të mendosh që do ketë një paqe të qëndrueshme. Më tepër bëhet fjalë për armë pushim ose
me den që ajo zonë mund të kthehet në një zonë me një konflikt të ngrirë, ashtu frozen conflict. Do të thonë që e përdorin si term jashtë. Edhe ky është ndoshta skenari më realist. Pra që mund të ketë një janë pushim që nga dy palët të shitet si histori suksesi. Po pas zgjidhur në mënyrë të thelbësishme problemin. E kuptoj. Zotë Freshri, vini në Tiranë pas udhëtimeve në vende të ndryshme nga Shtetet Bashkuara të Amerikës po ashtu edhe në Bashkimin Evropian. Dua t'ju pyes, jam kurioze. Flitet realisht kaq shumë për luftën, është kaq shumë e ndjeshme fakti që vijon që po hyn dal ngadal në vitin e dytë. Është lajm ndërkombëtar ende, për bën lajm ende sikurse edhe lufta Izrael-Hamas. Jo, shumë bëhet drejt fakt, ka rënë intensiteti i raportimit apo i diskutimit të luftës, duke patur parasysh që në radar është futur dhe lufta në lindjen e mesme. Plus edhe konfliktet të tjera që mundohen realisht apo që mund të ndodhin. Do dy nga këto konflikte që janë vërtet serioze, një që është ky situata në Myanmar, që aty është duke bërë një luftë civile ashpër, plus ose ai konflikti pak a shumë i përjetshëm midis Kinës dhe Tajvanit. Po flitet, por që në qoftë se për shkak kemi 5 minuta kohë, brenda këtyre 5 minutave mund të flitet për 1 minutë për Ukrainën, pastaj janë 4 minuta të tjera që janë për krizat e tjera. E kuptoj. Kështu që është zbehur, le të themi, ajo fokusi intensiv që ka patur Ukraina deri para 3 muajsh. E kuptoj. Domthonë në fund të shtatorit, Ukraina zinte vendin që ndron në lajme. Tani është janë ka krizat e tjera që e ka marrë dhunshëm territorin. Dhe gjë tjetër pastaj që flitet prap, do të thotë se mos kur jeni në OKB në Gjenevë flitet shumë për Ukrainën, se është çështë emigrantëve, domthonë Ukrainës aty, po njëkohësisht flitet edhe për krizat e tjera. Në Amerikë domthonë flitet shumë, domthonë flitet për krizën në Ukrainë, se mos në establishmentin e Washingtonit ose në pjesën që amerikanët thonë korridori i pushtetit që është Washington-Boston. Aty flitet, por që flitet në një kontekst më të gjerë, pra flitet për luftën në Ukrainë, problemet që ajo ka, impakti që do ketë nëse fiton Rusia apo jo. Po nuk injorojnë edhe këto krizat e tjera, madje përkundërse, domethënë këto krizat e tjera kanë zënë goxha më të rënë në, le të themi, në narrativën politike. E kuptojmë. Dakor, mbetet për të parë se çfarë do të marrë së pari Zelenski nga kjo vizitë radhës në Washington dhe më pas do të shohim si do të përkthehet në terren. Zoti Freshi, faleminderit, si gjithë kënaqësi. Edhe për mua. Faleminderit. Dalem edhe tek të tjera zhvillime shkurtimisht. Presidenti i ri i Argjentinës, Javier Milei, tha se vendi nuk ka para dhe paralajmëroi nisjen e një reforme të thellë me masat ashpra që do të shkaktojnë një tërmet ekonomik. Kjo është e vetmja mënyrë sipas tij për të frenuar inflacionin që po shkon në nivelin 200%. Presidenti i ri i Argentinës bëri betimin para mirë ambështetësve. Me njëherë në adresimin e parë, Javier Milei paralajmëroi qytetarët se vendi i tij nuk ka para dhe për këtë arsye do të aplikohet një program me shumë masa shtrënguese të ashpra. Sipas tij, kjo është e vetmja mënyrë për të kaluar krizën më të rëndë ekonomike në dekada të Argentinës, ku inflacioni po shkon gati 200%. Nëse një shtet ka reputacion të keq, siç është rasti i Argentinës, bizneset nuk do të investojnë derisa të shohin rregullime fiskale. Jo më pak i rëndësishëm është fakti se duhet të ketë qarkullim parash, por fatkeqësisht duhet ju them dhe një herë se nuk kemi para. Prandaj, përfundimi është se nuk ka asnjë alternativë tjetër përveç se të bëjmë reforma dhe që ato të jenë një tërmet. Natyrisht kjo do të ketë ndikim negativ në punësim, paga dhe në numrin e të varfërve. Tengo que decírselos de nuevo. No ai plata. Populisti mori një fitore surpriz në zgjedhjet e nëntorit me zotime radikale për të shëruar ekonominë e sëmur të vendit në Amerikën e Jugut. Për shkak të pamjes së tij, ka fituar një sër nofkash si çmenduri, kukulla Chaki dhe Wolverine. Milei, një opinionist televiziv, përjetoi një rritje të madhe në politikë përmes një platforme të ekstremit të djathtë, në të cilën përfshihen kufizime për të drejtën e abortit, ligje për liberalizimin e posedimit të armëve dhe mohim të ndryshimeve klimatike. Shpeshherë është fotografuar me një motor sharr gjatë fushatës, ndërsa ka bërë deklarata të ngjashme me ato të ish-presidentit amerikan Donald Trump dhe të ish-liderit të Brazilit Jair Bolsonaro. Ka
14 automjete janë përplasur mëngjesin e sotëm në autostradën Ibrahim Rugova gjatë një aksidenti i zinxhir. Disa persona mbetën të lënduar për shkak të ngjarjes së ndodhur në fushë Kosovë. Zëdhënësi i policisë Daud Hoxha konfirmon se rruga u bllokuar përkohësisht për qarkullim dhe se forcat e rendit shkuan më njëherë në vend ngjarje. Të gjithë të lënduarit kanë marrë trajtimet e nevojshme. Autoritetet njoftojnë se aksidenti i zinxhir ka ndodhur për shkak të mjegullës së dendur. Zëdhënësi i policisë u bëri apel drejtuesve të mjeteve që të bëjnë kujdes të shtuar gjatë qarkullimit në rrugë me kushte të vështira atmosferike, veçanërisht në kohë me ngrica dhe akull. Dëbora ka zbardhur veriun e Kinës me shkollat mbyllura për këtë javë dhe sistemin e kurudhori është funksionit. Në Zhengzhou, kryeqytetin e provincës Henan, temperaturat zbritën 90 gradë me alarmin e ngritur sidomos mëngjesin e të hënës ku termometri shënoi deri në minus 11 gradë. Qendra fluturime janë anulluar, sikurse çdo zyrë shtetërore të paktën për sot do të qëndrojë e mbyllur. Ndërkohë, situatë krejt jashtë normales është regjistruar edhe në Rusi, ku në disa qytete, kryesisht në kufi me Kazakistanin, temperaturat kanë shënuar fundjavën që lanë pas, për edhe këtë fillimjave, deri në minus 50 gradë Celsius, apo edhe më keq, se kaq në disa rajone. Edhe Jekaterinburgu në Rusi ka shënuar minus 17 gradë, gjithsesi qytetarët thonë se janë rritur në këto temperatura dhe dinë se si të vishen e si ta përballojnë, donë se jashtë është tmerrësisht ftohtë. Unë jam Denisa Pasholli. Bëni subscribe për të ndjekur të gjitha videot në kanalin e YouTube të ADCNN.